i shkruaj Liditës me ollësi dhe në fund fare fjalia e fundit ishte në qoftë se nuk e këndoni ju këtë këngë, u s'marr pjesë në festival. Për mua po ja them edhe një herë, mos u merrni me klasifikimet, vendi ku diun se çfarë. Më intereson që këngën tuaj unë dua që mbas një muaji të kem mundësi ta luaj diku tjetër. Një përshëndetje shumë e madhe për gjithë ju që na ndiqni ditë dhe të hëna këtu në emisionin Thurje dhe sigurisht që ju shpresoj që keni kaluar një javë sa më të bukur, edhe pse shumë shpesh të javë të fundit në Thurje kemi thënë që u ngritën temperaturat, kohë e bukur, shpresuan pak para kohë më duket për verën, njerëzit filluan të shkonin nëpër plazhe, të shijonin ato rrezet e para diellit, por koha na gënjeu dhe u ftohtë sërish. Megjithatë, kam përshtypjen kjo është kalimtare dhe vera po afron. Dhe sonte emisionin Thurje do ja dedikojmë artit, artistëve. Do e nisim me një ngjarje shumë të rëndësishme artistike. Shpresojmë që dhe ai sonte të na vi i mbushur me art brenda tij, edhe pse nuk e vën dyshim. Hajde Castro! Mirëmbrëma. Sigur thirrë rozën të lagja aty në qen kështu. Hajde Castro. Okej, mirë, në rregull, shko edhe një herë. Hajde. Të dashur miq të Thurjes, do të ftoj atë në këto momente, do të vi vet ai, i madhi, i larti, i gjati, i shëndoshi, me bark, i dopti, Castro Zizo! Castro! Tani, më thuaj të vërtetën, mos ishte pak e egzageruar, ta bëjmë një herë kështu në të mesme të art, jo? Jo, mendoj edhe një herë tjetër, harrove të thoje perëndia, gjys njeri. Po ishe jo afro, te barku, se unë këtu e kanë si akili, zemën edhe ato tjerë. Nuk thonë ko dashuria vjen nga vithi. Castro, si ishte kjo javë për ty? Ashtu me ti, Gjane. Artistikisht, për shembull? Vënde mirë, vënde. Pasi të kanë dedikuar dhe një këngë. Më kanë dedikuar. Mua tos nanos, rapusha ferit edhe kush ka qenë. Edhe mirë bëjnë, po këta kanë covur pak në si tos ishe në gjallë. Largo zokë, mos në djelin e një kësho. Mirë, jemi në maj. Jemi. Për të futur pak më mbretësi që të prezentojmë dhe të fillim prezentojmë edhe temën. Muaj majt, se thash jemi në maj, muaj majt, që vjen. Ka mund ditë lindje. Këti ditëlindjen të bësh edhe 100, por është edhe muaji i Eurovizionit. I festivalit të këngës europiane. Ata pederestri që bëjnë një festival. Ty si të duket ky event? Disa pederestri që lidhen e të bëjnë një festival. Po pse të duket kështu? Sepse janë një tuf homoseksuale që bëjnë një festival. Castro, je i lirë të shkosh për sonte. Pacim! Ajs! Si ka që... Po duhet rogami për qatë... Po e dilë që rria këtu. Nese, nuk po... Se për te shakarave është një festival vërtet prestigjos, ndër ëndrat e mdhaja që ne dhe shqyqyr u bë viti 8, 9, 10 që abuzohet me fondet e taksat tona që të shojmë një njëri janë te... është një ndër festivalet që... Mirë, gjithsesi për te... Okej, në rregull, unë kam një propozim. Këto mendime nuk do t'i shkëmbejmë tani bashk, po ti do t'i shkëmbesh me të tjerët e panelit. Që të bëjnë kanë të gjithë njëri më shokë se tjetërin edhe nuk flasë do të skeq. A, ti pa abuzon në të momente që ato nuk janë ende të pranishëm. Shumë shpejt ato do vinë. Jo, po prapi kam mishë, që të bëjë.
Me që do flasim për këtë event, që në fakt është eventi për nga rëndësia, pasi është i vetmi event ku Shqipëria, kënga shqiptare përfaqësohet në një skenë ndërkombëtare dhe gjithmonë pritshmëritë janë shumë të mëdha. Do të flasim për përfaqësimin e këtij viti ku është një këngëtare e cila ka prekur edhe skena të tjera mbar kombëtare, është Linda Halimi. Dhe ftoj me një herë këtu pikërisht Linda Halimin, Klodian Qafokun, Gent Rushin dhe Big Basta. Bigu. Lindita Halime. Jo Linda Halime, Lindita. Edhe Lindita. Lindita shkurt gjatë, Lindita do të thraste dhe unë gjatë gjithë mbrëmje sonte. Mirë se erdhe dhe faleminderit që je pranishme këtu për të folur për këtë event që sigurisht që është shumë i rëndësishëm, pavarësisht se Castro filloi me ato oponencën e vet. Jo, po nuk dëgjoj. Po mundohemi që të bëjmë atë mirën tonë dhe po shpresojmë që do të kemi një performancë sa më të denjë. Po Linda, se jam shumë kurioz, më falë që. Urdhra. Çdo të që po punon intensivisht. Po Sepse kemi ushtrojmë. për të luar një këngë, 3 minuta dhe kaq. Po kemi provat, se normale ato janë pjesë mbrapa skenës. Është kurioz publiku, pra. Jo, më lejo mua të Po urdhra. Klodian. Okej. Klodian edhe kompozitori i këngës. Më pëlqen Klodian. Bot. Jo Klodi. Atëre, pjesa më pjesa më rëndësishme e debutimit tonë apo e këngës tonë ka përfunduar, që do të thotë që ne kemi bërë një produksion shumë të mirë, një video, po themi, shumë të mirë, dhe ndërkohë tani ne po bëjmë përgatitjet për paraqitjen sa më dinjitoze në festivalin evropian. Po punoni aq intensivisht. Po punojmë intensivisht. Po punojmë intensivisht sepse... Po si punohet intensivisht e Po Klodi? punohet sepse Lindita do këndoj live, Dashur Castro, që do të thotë që atje përpara mira spektatorëve, fansave, apo dhe miliona shikuesve në ekran. Në bot. Shikuesve. Po, në bot pra se këtu jetë... Pra ne du të paraqitemi sa më Edhe prandaj po punoni intensivisht. Dhe me back vokalistët, sepse është live. Për pamjen, për skenën, për mbrapa skenën, për... Po, shumë mirë. Mirë, dhe për këto do flasim për gjithë secilën me radhë. Por Genti, një mendim tënd, një analizë tënde për paraqitjen, për pjesëmarrjen e këtij viti të Shqipërisë në Eurovision edhe për vetë rëndësinë e Eurovisionit. Kënga është e mirë dhe mendoj që ishte ajo që besoj duhet shkonte nga gjithë prurjet e festivalit të VSH-s. Analizë. Për mua nuk ka rëndësi të thuash ka një strofë, ka një refreni shi këtil, apo refreni shi atil, aranxhimi shi këtil, apo aranxhimi shi atil. Ato që i kam bërë, e rëndësishme që janë bërë nga profesionist. Ajo që më intereson mua, jo vetëm për këtë, por për gjithësi, sa jetë gjatësi do ketë. Kjo është shumë e rëndësishme. Kënga, ose këngët në përgjithësi, sepse duke ardhur për këtu, po bëja kemi kaq vjet që shkojmë në Eurovision. Cila nga këngët më vjen në mend? Ishte shumë vështirë të kujtoja përveç Susit. Përveç këngës Sus. Edhe ajo që do t'ju uroja, mua nuk më intereson fare vendi që juve do zini. Uroj që të zini vende shumë të mira në Eurovision. Ajo më intereson çfarë ndodh mbas Eurovisionit. Unë dua që kjo këngë që shkoj si vjet të këndohet, të dëgjohet. E di pse e them këtë. Nga përvoja ime, sepse në punën që kam, unë i kaloj çunat e din, kaloj të gjithë këngët e muzikës shqiptare dhe jo vetëm. Edhe me një bilanc shumë të thjeshtë, ato që këndohen më shpesh janë shumë pak, edhe nuk janë këngë të festivalit të 10 viteve të fundit të festivalit të TVSH-s. Prandaj ajo që do t'ju uroja me shpirt, me zemër, do thosha, pas tjetën e gjatë kjo këngë. Faleminderit shumë. Bigu, tekst shkruajtësi i këngës Bot, si ishte kur shkruajtë tekstin e kësaj këngë, e mendove që do arrinte deri këtu kjo këngë? Po, të të them jo, për shumë, do të gënjeja. Realisht intuita ishte ajo që nuk na tradhtoi, sinqerisht, sepse teksti flet për një aktualitet që e gjithë bota po e përjeton, dhe për më tepër edhe Europa po e përjeton, kështu që e kishte vendin pikërisht që në start e kishte vendin për të konkuruar në Eurovision, dhe mu nuk është se nuk më intereso vendi se çfarë do zehet në Eurovision, kam përshtypjen që me
me potencialin që Linda ka si artiste, që të afroj masën e gjërë që ta duan, dhe sidomos edhe me atë mesazh tepër prekës, që prek gjithë Europën edhe që prek gjithë botën, them se kjo këngë do arrijë shumë lartë, edhe shumë më lartë nga parashikimet. Paktën unë them top 3. Mirë, ndërkohë kënga është përgatitur dhe në anglisht? Në anglisht do përfaqësohen. Në anglisht do përfaqësoheni, po ndërkohë mesazhi është ruajtur i tekstit në shqip, apo jo? Patjetër. Çfarë ka ndodhur me përshtatjen në anglisht, Linda? Vetëm do me thënë përshtatja e strofave që përshtatet sa më mirë fjalët. Do me thënë vetëm është përshtatur në gjë. Ideja është e njëjtë, do me thënë human equality, barazi njerëzore, pranim, do me thënë që të pranojnë njëri tjetrin ashtu siç jemi, pa u munduar të ndryshojmë. Se normalisht bota po kalon në një krizë shumë të madhe tash edhe mendoj se një festival kaq i madh si Eurovisioni është mënyra më e mirë për të shprehë si artiste është që të këndosh diçka më të madhe se sa ndeshje të desha. E ke parasysh, domethënë është diçka mesazh shumë global dhe prandaj edhe kemi quajtur Bota s'ka një krizë madhe në fakt. Çfarë krize ka Linda bota? Bota ka krizë. A nuk po i shef videot e çdo ditë njerëzit çka po kalojnë? Çfarë po kalojnë? Për shembull, i ke pa luftrat Po në Siri. po vriten si shka Po vriten, po pikërisht aty, pse të vritemi? Po pse të vriten? Po se jemi Mirë, 75 se jemi këtu për muzikë, për këngë dhe jo për luftën në botë. Linda, përgjithësi është battling, domethënë luftrat që ne kalojmë. Patjetër ne duhet të japim paqe këto mesazh, pa diskutim, po. Human equality, barazi njerëzore që i bie, pavarësisht nëse nuk je ndoshta në luftë si shtet, shpesh ne jemi në luftë me veten. Ndoshta nuk e pranojmë veten, duam të bëjmë diçka ndryshe, ose përqeshemi nga dikush, ose domethënë bullying është diçka shumë reale. Njerëzit që sidomos shkolla e kështu gjëra fëmijët shpesh vetë vriten sepse kanë pësu trauma, krizë emocionale, po. mirë, duke folur pak për këngën, ti ke patur edhe eksperienca tjera me këngë shumë vështira. Sa e vështirë duket kjo këngë? A ka një pikë kulmore? Unë shumë të fortë për ty? Si artiste mundohem të mos e marr asnjë këngë cilën nuk mund ta realizoj ashtu siç di ta bëj, domethënë si artiste. Kurse kënga është normalisht ndoshta e vështirë për të kënduar, mirë po e kemi punuar me mjeshtri bashkë që mendoj se kam ja dal me performancën. Tash po shpresoj që atje kam me shku provat mirë dhe kemi me mbaru performancën sa më mirë. Në fakt edhe në shumë komente që janë tek video jote, janë shumë të tilla që përpos bravo, është një moment që ti realizon shumë mirë. Dhe komentet e njerëzve që edhe nuk jo domosdoshmërisht e njohin muzikën apo profesionistën, bravo, ka një moment që Linda e mban shumë gjatë, një pjesë shumë vështirë të këngës. Ka një pjesë vokalistë. Nga mezi këngës, cilën ajo e ban gati 15 sekonda, 20 sekonda? 23 sekonda. 23 sekonda. Mos mi hum sekonda. Pa ndaluar as pak. Ndoshta që bëj not. Bëj shumë not. Mbaj frymen. Të bëj shaka. Mirë, kjo është në video, do jetë njëjta realizime dhe live? Po. E kemi realizuar në fakt edhe në koncertet promovuese. Se normalisht kishte edhe kam marrë edhe mesazhe sa do ta realizosh live këtë pjesën. Me qënë se Linda përmendi dhe këtë pjesën promovuese, Genti, sa e rëndësishme është një këngë edhe për të dalë në atë rezultat që ti them base për të fiksuar apo për të mbajtur mend promovimi i saj në këtë fazë? Është tepër i rëndësishme. Si duhet vepruar? Sa më shumë të këndohet, sa më shumë të dëgjohet, aq më mirë është. A ndodh kjo gjë? Ndodh kjo gjë tek ne? Është promovuar siç duhet, qoftë kënga përfaqësuese e Eurovisionit apo qoftë edhe në raste të tilla këngët shqiptare? Besoj që kur themi në shërbimi është bërë, edhe vazhdon t'i bëhet, sepse artistët vetë janë të interesuar, bile në disa raste kam parë shumë të interesuar artistët se sa institucioni. Pavarësisht se unë si vjet isha pjesë e stafit organizator të festivalit të RTS-s, që e shoh një staf tepër të përkushtuar, se shumë e vështirë të flasësh shumë e thjesht të flasësh nga jashtë, që ti biesh, kjo bëhet, kjo s'bëhet, kjo qëndron, kurse kur futesh brenda edhe i shef ato gjërat e imta që nga bishtat e notave i them dhe deri ke make-up-i artistëve që dalin në natën finale, e shef që ka shumë gjëra për të bërë. Edhe artistët janë ata të cilët janë promotori, ndërkohë që institucioni duhet të ketë një rol akoma më të madh për promovimin e këngëve. Po
çdo artist në çdo vit ka eksperiencat e veta, edhe besoj që edhe këtë vit unë fola pak me Klodin përpara, edhe është bërë punë shumë e mirë me sa më tregoi Klodi, me artist tepër kualitativ për ta çuar aty ku duhet. Edhe ajo që mua më pëlqeu më shumë që Klodi më tha, pavarësisht se këto fazat e postproduksionit janë bërë jashtë Shqipërisë, ajo më pëlqeu që regjistrimet janë bërë këtu, apo jo Klodi? Vetëm regjistrimet janë bërë. Vetëm regjistrimet, po është shumë e rëndësishme kjo, që do të thotë që këtu brenda ka tepër potencial për ta bërë këtë punë. Kjo është e rëndësishme. Klodi, më konkretisht çfarë po bëhet momentalisht dhe çfarë është bërë për promovim në këngës? Momentalisht është promovuar kënga në 2 shtetet, po themi Hollandë dhe Spanjë, sepse janë 2 shtete kryesore të cilat promovojnë të gjitha këngët e Eurovisionit vit për vit. Ndërkohë Linda Dije u kthye nga Malizi, i cila edhe aty promovoi këngën, sot shkon në Greqi dhe më pas do shkojë edhe në vendlindjen e saj në Kosovë, sepse edhe aty është shumë e rëndësishme publikimi i këngës, pasi ka shumë kosovarë që jetojnë jashtë trevave të Shqipërisë dhe Kosovës. Si thash edhe më parë, kënga ka kaluar për disa etapa nga ku ne dëgjojmë sot këtë realizim. Unë dua të falenderoj disa bashkëpunues të cilët me përkushtimin e tyre bën që kjo këngë të arrijë në këto përmasa, të cilët unë vërtet ndihem shumë i kënaqur. Do të falenderoj bashkëaranxhuesin Andrea Camilletti, italian, gjithashtu dhe mjeshtin Shpëtim Saraçi. Do të falenderoj gjithashtu dhe Marco Borsatin, i cili miksoi këngën në Bologna në Itali, gjithashtu dhe Tom Coyne në Steli Sound Studio në Amerikë për masterizimin e këngës. Besoj se kemi arritur diçka profesionale, të cilën unë kam marrë dhe falënderim, kam marrë shumë opinione nga miqtë e mi, artistë, dhe shpresoj që ne të bëjmë një debutim dhe një pjesëmarrje shumë të mirë në Eurovision. Nuk di Linda, do mund të na jep të kënaqësinë e një momenti të vogël të këngës live në këto momente në thurje? Faleminderit ty. So alive, yet different, at a loss for words, suffering. It don't make sense what's happening. I just don't understand. What's the fight about? What's the cost of life in this world? Almost impossible is to let the love unite us the love unite us all. Oh, oh, hey, you. What's the fight for? What's the cost of life in this world? All I ever really want is to let the love unite us all. Faleminderit Lindita, faleminderit shumë. Faleminderit Lodian.
Ishte ky një moment nga kënga bot, tashmë versioni anglisht që do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision, por para se të rikthehemi tek biseda do të vazhdojmë sërish me muzikë, pasi mirëpresim në këto momente Eugen Bushpepën me interpretimin e tij të parë. Here I am, I'm the man on the scene. I can give you what you want, but you gotta come home with me. I have got some need on loving and I got some more in store. When I get to throwing it on you, got to come back for more. Boys are things that come by the dozen, they ain't nothing but drugs for loving. Hey, little thing, let me light your candle, cause mama, I'm sure how to handle now, yes I am. Action speaks louder than words, and I'm a man of a great experience. I know you got another man, but I can love you better than him. Take my hand, don't be afraid, I'm gonna prove every word I say. I'm advertising love for free, so you can place your ad with me. Boys are things that come by the dozen, they ain't nothing but drugs to loving. Hey, little thing, let me light your candle, cause mama, I'm sure how to handle all, yes I am. Woo-hoo. Yeah! That's right! Let me light your candle, cause mama, I'm sure how to handle now, yes I am. Yeah! Whoa! Whoa! Për të rikthyer më njëherë. Genti si pa qef sot, si pak i ngjyrë Genti sot. Po edhe na ndodh ndryshimet e temperaturave nuk është se janë mirë. Është në fakt. Po Linda, se jam kurios shumë. Gjithmonë konstant. Jo, ku të më ngjajti pak i ngjyrë, apo jo Genti? Ja, po Gentin duhet ta pyesje sa ishte, jo tashmë që u largua. S'ka gjë, pyet Renisin pak më vonë. Okej. Se mbas të Renisin pak. Pasaportën shqiptare ke marrë? Po. Shumë mirë. Kjo ishte pyetja. Lindita. Ja, dhamë pra, që me këtë rast e kape këmë. Lindita, me qënë se dhe Castro më ngacmoj me këtë punë në pasaportës. Në fakt në Eurovision, si kurse dhe Genti e tha pak më parë që mbahet për shumë mënd kënga Suse, Rona Nishtliut. Dhe ka ndodhur që kosovarët, shqiptarët e lecemit Kosovës, kam patur goxha impact. Pse ka ndodhur kjo? Dhe mendojnë që do të ndodhë i njëjti fat do të vazhdo dhe me ty? Let the love unite us all, dhe me thënë, duhet me u bashku gjithë për me mujtë, duhet një katun për me rrit një fmik, kështu që mendoj që ka shumë rëndësi që gjithë populli shqiptar të bashkohet edhe dhe me thënë të mbështesim, se unë vetëm nuk mundem me bë këtë punë, kështu që... Nëse do të duhej të zgjidhje për shembull një përfaqësi nesër pas nesër të Shqipërisë dhe të Kosovës, do doja të ishte e përbashkët apo do zgjidhje një nga të dyja? Do të doja të ishte e përbashkët, se tek e fundit gjithë shqiptarë jemi edhe fatkeqësisht nuk kam mujtë me udhëtu me pasaport Kosovës atje për Kiev, po gjithsesi po shpresoj që një ditë do të bashkohemi gjithë bashkë edhe të bëjmë diçka të madhe. Mos bashkohemi. Pse të mos bashkohemi? Kastro sot vetëm të ndërshton. Kemi bashku Angela. Kemi thënë disa herë ëndra e shkive serbëve është ne më u bë një. Po. E po unë tash politika nuk është se jam shumë... Dëgjoj, bashkimin ne po e bëjmë artistikisht. Një njëri nga Skrapari, një njëri nga Ferizaj. Ku kam bashkim? Nuk jam nga Ferizaj. Kujt ju? Get your facts right. Jo, nuk jam nga Ferizaj, jam komunë e Vitis. Viti. Okej, shumë mirë. Edhe ma e vogël është kështu si. Po, e di, e njoh. Kështu që ky është bashkimi, ne nuk merrem vesh, dy shqiptarë kur i bën në një mendje ku do shkojnë këtej. Po një popull jemi, vetëm dy dialekte të ndryshme. Kjo është ëndra e shqiptarë. Ne po të bashkojmë në një vend pas 10 vitesh vrasim do flas luftë civile. Kështu më mirë, kështu siç jemi. A biku po më bëj, ai bëhet këngë këti?
A i dedikohet këngë? I bëdin për të pallara me janë lëndra kota që bëjmë jemi një. Ja se i bëhet këngë këti. Ja pra, po, faleminderit. Lutem. Nuk e di, po që kur është lançuar kënga juaj ka si ka ju për shumë vetja në qef. E ke gabim? Po pra, edhe ka Jemi një. E vure? Jo, kisha ty, për te i këngës. Ke ndryshu luk, po thot Jonida për... Të shritur mendja që pas këngës ka Më shritur mendja, unë kam pas mendjen shumë të rritur gjithkohës dhe kam, po... Ashtu ka lindur e me të rritur. Po më pëlqenë shumë Linda, jam shumë i bindur që po të kisha mundësi Kosova të prezentohesh në Eurovision të shkonde me Kosovën, jam shumë i bindur për këtë gjë. Do të shkoja me, do me thënë, ata që do të më ftonin. Ky si kompozitor më ka ftu mu në këtë festival dhe ka thonë që po erdhe me këngën time. Po nëse Zvicra një ditë për shembull para kësaj do të kishte ftuar, do prezantojë, do përfaqësojë Zvicrën sigurisht, sepse ti bën dhe për ego. Familja ime e thon atje. Ja pra, unë ratë parë si artiste mundohem të prezantoj veten. Domethënë ti prezanton vendin shqiptarin tash apo veten tënde. Më nuk e ke si ur si trampolin këtë gjë që po shkon atje. Fare, nuk e mendon veten. Kthehemi një herë tek zanafilla e këngës. Sigurisht e mendon. Janë sepse po tisha unë nuk do fare, nuk do qethja për shqiptarin. Do shkoj për egon time kaq. Po në radh parë si artiste jam zbulu këtu në shqiptari. Pastaj kam shkuar në American Idol. Pastaj jam domethënë kam marrë zemër. Ti po shkon për veten tënde një herë që isha deli nga ata producent homoseksual, marrit bëj album të mirë kështu gjëra. Se çka ka të keq që ti je homoseksual? S'ka si që të keq që nuk po paragjikoj vetë kënga bota është një mesazh. Pse duhet ta përmendim si me ironi këtë fjalë? Sepse aty është një lobim, dhe unë këtë fakt, këtë gjë. Për te shakarave, materiali këngë është shumë e mirë ti ndër super. Klodiani le të kthehemi pak tek zanafilla e këngës. Jo sepse nuk dua ta kthej në konflikt këtë bisedë. Po them që është një ndër zërat më të mirë që ne kemi në Shqipëri, pa diskutim. Okej, kështu pa. Pa diskutim. Sepse nuk po Klodi është për te... Ka zgjedhur një kompozitor të mirë? Jo, po pa diskutim. Klodi për te fakt, ne jemi edhe miq në familje kështu, është një ndër kompozitorët më të mirë, sigurisht me penën e Gerit, ne jemi shok të vjetër pastaj. Nuk mund të bësh informacion më i mirë se ky. Ta thash me ironi këtë punë kam shumë shok, edhe shoqë homoseksuale i du fort. Nuk kam asnjë lloj paragjykimi, asnjë lloj gjë. E thash pak në shaka sepse e dim se si është ai lobimi në atë Beach Festivali, e kupton? Në atë Eurovision. Kjo është gjëja që kënga meriton. Po s'ka minus aty. Jo, ka sepse duhet, ku di unë tash, kam përshtypjen që duhet të çojmë një homoseksual në Eurovision që ne citojmë të marrim një gjë. Kupton se kënga meriton shumë. Kënga meriton shumë edhe kam frikë se do ne paragjykojmë. Unë kam përshtypjen bëj një politikë se më thuj unë jam gay, aty edhe shive do. Jo, kam prit shumë mirë, pavarësisht se mendoj që orientimi seksual është diçka shumë personale për të cilën as mendoj që duhet diskutuar, po gjithsesi më kam prit në koncertet promovuese kam prit ekstremisht mirë, derisa në Spanjë mund ta them. Se mos presin një super zë, një super këngë, tash çfarë do të bëjnë? Ndoshta mund të kishte pas ndonjë problem ose se varet edhe sa i pëlqen si artiste, pavarësisht se mund të jesh i madh, ndoshta si zo ose. Megjithatë unë mendoj që kënga e bukur ngjelet e bukur. Linda në këtë momente e shohim edhe në daljen e saj në interpretimin e saj në Amsterdam. Duhet në fat Spanjë sa vetë. Se aty ja ke kthy. Aty ja kam kthy. Linda, këtu ka bërë bujë dhe fakti që ti e ke ndërprer këngën në playback dhe ke dashur ta këndosh live. Ky është ai moment? Duke se po. Po ai. Është versioni playback këtu. Si ishin komentet, Linda? Si u prite pas këngës? Më komplimentuan që e bona live, sepse edhe live, për shembull publiku kur vjen në po të kishe qenë një këngëtar tjetër, shumë mirë mund të kisha abuzuar me playback-un dhe të vazhdonte deri në fund playback dhe normalisht do shkonte çdo gjë shumë perfekte. Shumë mirë. Ndërkohë që jo këtu e live ti Linda. Okej. Ja, ajo është live, më fal se. Ja, kjo është live. Po, ajo është live. Ky momenti është live. E ka kaluar atë momentin e playback-ut. Sepse në prova kur e bona live, pastaj më lëshun në performance, e dëgjova zonin, mas i fillova me këndu edhe aty pastaj lindi pak. Mirë, duke marrë spunto edhe nga paraqitja jashme, sigurisht Eurovisionin në një farë mënyrë është edhe një lloj parade ku shihen apo flitet edhe për veshjet e performancat e jashme të këngëtarëve. Çfarë ke menduar për këtë gjë? Unë falenderoj Joni Peçin se ajo është për kujdes. Kjo veshje do jetë? Po, Joni Peç, jo, do jetë kjo. Po këto janë performancat night clubs, domethënë klube nate, e që unë nuk Cila do jetë si Majestic. Kush është designer apo Joni Peçi? Joni Peçi. Falenderoj shumë se veshja është duke u përgatitur apo është gati? Do na zbulosh në një detaj të vogël? Vetëm ngjyrën e bardhë mund ta them, kaq. E bardhë.
Është e World bardhë. Peace. Po, Lindita, po koreografi, do ketë kënga, do ketë balerin, përpos back vokaleve, Klodian? Back vokalet, janë 4 këngëtar, është Gjeq Kaçinari, Angelo Mio, Denisa Gjezo dhe Margaret Radovani. Gjergjin edhe Denisën do t'i kemi pas pak në studio? Detajes mund të them të tjera, sepse janë duke akoma në punë e sipër, Kështu që mund vi detaj. Po merret dikush me anën vizuale, përpos Joni Peçit që... Po merret regjizori i videoklipit zyrtar, Kledi Eski, ai po merret me pjesën e LED Wallit prapa skenës, ose prapa performancës që do të bëjë Lindita. Koreografi tha nuk do ketë deri tani, kështu që për këtë pjesë nuk kemi çfarë flasim. Vetëm koreografi do jetë performanca e Linditës. Do merret njëri me performancën tënde apo e ke menduar vet? Kam qef sepse është pjesë e interpretimit tënd, sigurisht. Edhe mbase si të vjen të shpirtërisht nuk mund ta di dikush tjetër nga jashtë. Me që nuk kemi diçka për shembull koreografi kështu profesionale, vetëm performanca ime edhe do mundohem që veshin ta kem. Me Lindita, se ty nuk të pyeta, cilat janë pritshmëritë tua? Nuk e di çfarë. Edhe ky është, më fal, edhe ky është momenti i bukur në Spanjë. Ky është në Spanjë? Po, ku të gjithë pjesëmarrësit duart orkasin edhe janë ndërkohë mbrapa janë pamje nga videoklipi? Po. Do me thënë, as DJ nuk mund të me fillu punën. Ndërkohë në këtë moment çfarë po ndodh Lindit, janë pjesa e duart rokitjeve? Janë duke përtitur emrin e Linditës. Është pas këngës? Apo jo? Po para se të filloj. Është para se të filloj. DJ nuk kishte mundësi me nisë këngën. Ja, shikoj momentin. E unë që po qara si fëmijë gjithkohë. Sidomos fillimin, s'kisha asi me fillu. Çfarë emocioni është Lindit? Digjosh gjithë ato spanjolla, ty që kanë mësuar emrin tënd edhe e thrasin, njëkohësisht. Nuk e përshkruaj dot me fjalë. Mendoj se më së miri e kam përshkruar kur jam ulë dhe kam qajt, se s'kisha asi me kontrollu ato emocione. Nuk di si ta them, është diçka e madhe. Kam ndru domethënë një moment tillë edhe spanjollët e bën në fakt edhe të vërtet, e realizuan këtë moment. Genti, gjithmonë pritshmëritë ose të paktën nga ana jon kur kemi dëgjuar një këngëtar apo këngëtare shumë të mirë shqiptare, një këngë të bukur, kemi patur një lloj pritshmërie që mbase do kualifikohemi deri diku mirë në Eurovision, gjë që edhe na ka zhgënjur ndonjëherë. Pse ka ndodhur kjo? Ndodh sepse, sikurse dhe Castro e tha në një mënyrë të vërtetë, është orientimi i festivalit i tillë, janë politikat. Ka shumë faktor. Në disa raste, për shumë unë di që edhe gjendja fizike e vetë këngëtarit mund të të penalizojnë, sepse njeriu si është një ditë, nuk është një ditë, flasim për vokal, vokali është instrumenti më i vështirë. Po, për këtë festival, mua më vjen keq për një gjë në fakt. Okej, thuhet festivali evropian, ku di unë se çfarë. Bëj një pyetje, kam shumë kontakt, ose pjesa më të madhe të jetës time artistike nuk e kam në Shqipëri, pavarësisht se jam këtu. Këtij festivali duhet japim atë çka i takon. Që është? Jo kaq sa amplifikohet në Shqipëri. Jo kaq sa amplifikohet ky festival në Shqipëri. Është festivali dorës 2-3 të sepse llogarisim një gjë shumë të thjeshtë. Ka festival tjetër, kam përshtypjen. Po se ka festival tjetër në trajt, po në krahasim me një kod me Energy Music Award në Francë, një kanal radiofonik. Modest është 10 fishi i kësaj gjë tash. Jo, është shumë amplifikuar se ne kemi qenë me një kontur të vockël aty, atë një tek festival kemi pasur. Ky është problemi edhe e di pse e them këtë. Ky lloj amplifikimi i bën keq artistëve. Këtu e kam gjithë, nuk e kam vetëm më shumë se e pompojnë vetëm më shumë se duhet. Edhe se ç'janë. Jo në rastin konkret, ë? Pavarësisht se pak ke filluar me fluturë pa. Këngët fituese të Eurovisionit ose këngët që kanë arritur me pikët më të larta të Eurovisionit janë bërë superhite. Kush është superhit? Po vëlla, edhe ajo që fitoi Ukrainës. Kush është përveç se kjo greka para ja 2-13 vjetësh. Asnjë tjetër nuk e marrë. Ti ma ke me këngën e 2-13 vjetëve përpara, domethënë imagjino. Vetëm një këngë, një këngë. Po ta ketë atë rëndësinë e dur, i bie që fiton vetëm Anglia. Edhe në i vend tjetër njërë 10 vjetë. Anglia më duket se nuk ka përfaqësues fare. Italia ka pak vjetë, edhe pas ka një. Edhe duhet të them edhe këtë gjë. Pse duhet shkojmë për vit? Pse duhet shkojmë për vit? Edhe pse pikërisht me këngën e fituese të festivalit të RTS-s. Ndërkohë që mund të ketë bile kjo e ka penalizuar festivalin e RTS-s. Duhet ndar kënga që shkon për Eurovision. Unë jam shumë i sigurt që Klodit po ti thosha, Klodi vëlla duhet një këngë për Eurovision. Harroj këtë festivalin.
Festivali ka tjetër gjë. Klodi do më gjithë sjellë akoma një gjë më është ekskluzive e Radio Televizionit Shqiptar që të dërgoj këngën në Eurosong nga EBU-ja. Nuk ka as institucion tjetër. Sanremo nuk shkon përfaqësues Sanremo. Rajuno është institucioni zyrtar i cili shkon Greqia, kush përfaqësues i Greqisë nga det. Ajo mund funksionon me licenca më kastro me gjona nuk ka lidhje. Kjo do të ndryshojë kjo politikë. Unë po mos ka një festival të British, nuk ka në UK tash të dele nga festivali UK. Jo, nuk del nga festival, nuk bëj festival, mund të kenë rregulla të tjera loje të cilat del kënga nga shteti 5 Mars. Por në rastin tonë në Radio Televizionin Shqiptar bën një festival i cili kanë dakorduar të dy palët dhe nga EBU-ja dhe nga Radio Televizioni Shqiptar që të dërgojnë këngën fituese. Po duhet dëshuar kjo gjëja tani siç e kanë dëshuar. Po nuk e dëshon dot më ti. Më mirë, atëherë, më mirë të shkojë ka Lali Shpirt, ka Lali Xhan, më mirë në sensin më. Jo pra. Asa jo, as këngët të ka Lali Shpirt, ka Lali Xhan, nuk e përfaqësojnë dot Shqipërinë. Po jo pra, ta e mora për shembull atë. E mora për shembull. Po jo më shembull. Po nuk ka lidhje me çdo këngë që fiton festivalin shqip të këngës në RTS do shkojnë, nuk ka lidhje, qoftë edhe të Kalali Xhan. Sepse që kur thu festivali RTS ti duhet të shtrohesh me padet. Po nuk ka lidhje, po ne kemi atë frymën italiane të gjërave vëlla. Ne duam ta marrim një tip Sanremo edhe këtu. Po jo, ne nuk duam ta mbajmë, ti do ta mbash. Unë nuk dua, Gendi nuk do dhe shumë nga ne nuk do mos hajde Irlanda tani edhe po kemi pjesëmëri që të marrin pjesë në Coachella. Ta unë një herë kam qenë në RTS, kam qenë si i ftuar special në fakt, kështu që gjithmonë kam evituar atë festival. Kështu që shqyr këtë vit kemi material të mirë. Formati i festivalit ka ruajtur gjatë gjithë këtyre viteve ka ruajtur një model. Ka ruajtur një model. Para do shkrirë, nuk duhet të shkrirë. Sepse janë 500 milion lek taksave tona që nuk dihet fare se ku shkojnë para fare. Festivali. Se është live, pa ç'është kjo? Po 100%. Po më tregon një festival. Live jemi edhe këtu në live bëjmë. Janë 4 instrumente. Renisim me Gendi aty 2 orë bëjmë live, nuk është çështje. Vetëm 4 instrumente live. Janë 65 instrumentistë. Po më jep një festival, një model. Po më jep një festival në Shqipëri që bëhet live 65 veta. Po mos e bëjmë live fare. Është bërë Top Festin vjen. Top Festin e ke, këngë magjike ke live. Është këngë magjike, po nuk ka lidhje me faktin. O Castro, ndodhemi përpara faktit, përballë faktit. Kënga fituese e festivalit në Radio Televizion do shkojë në Eurovision. Dhe kjo është shkuar në Eurovision, se këtë ngatrojmë, se unë kur thash çfarë që pritshmëritë janë të larta, asnjë që duar trokiti se e din që pritshmëritë me vetën thonë, inshallah kapim finalen. Po jo, tani neve vend kaq i vogël, që po japim mesazh kaq të madh, e sidomos neve vend kaq i vogël, që këtyre vendeve të mëdha nuk i shkojnë normal me dhënë ato lloj mesazhi. Kjo është përgjegjësi shumë e madhe që e ka Linda. Lindita. Ne nuk po gjykojmë as tekstin tënd as Lindën as këngën. Nuk ka lidhje me tekstin gjona, por ka lidhje me suportin. Është shumë e rëndësishme kjo puna suportit. Për produksionin jam i qetë ky produksion që po shkon, sepse është më i miri. Është puna të suportit, është një suport, apo e suportojmë kombëtarën kur po del në Europian. Edhe është një ta gjë. Kushta që të mungon suportin pra. Ku e peti që mungon suporti? Po jo, më nuk është puna. O vlla, po pse ka ndodhur për shkakun që po jo, do jetë suporti më plak tash. Këtë vit prandaj edhe Gendi e tha, edhe unë jam shumë i qetë sepse materiali është shumë i mirë, kënga shumë e mirë, teksti shumë i mirë. Elhajda Dani, më shpjegoj një gjë, shkon Elhajda Dani, pashku në festival ishte pritshmëria atje ku ishte. Ishte jashtëzakonshme. Që ish gënjim katastrofik. Ndodhi sa ndodhi një gënjim. Po mbrapa, ku janë këta njerëz që kishin këtë pritshmëri? Elhajda Dani ishte si para dhe mbas festivalit Elhajda Dani. Si ka mundësi, shkon, fiton The Voice of Italy, okej, vjen në Shqipëri, nuk kemi të zot me i çu një produksion tamam. Që do të thotë, bëj një analizë të tërgjithshme. Jo, një sekond. Mirë, sepse jemi në fakt në fund minutave të pjesës parë, Gendi, kështu që të lutem shumë shkurt, po. Vetëm një sekond, që e lidh me pjesën që thash, duhet të ndruar formula e përfaqësimit. Kaq kishim. Edhe unë Gendi jam. Mirë, për t'ju rikthyer edhe një herë për arsyen për cilën jemi mbledhur këtu për këngën dhe përfaqësimin e Linditës në Eurovision, në këtë moment unë do të ndahem vetëm me Gendin dhe me Big Bastën, duke falenderuar për të pritur Gjergjin dhe Denisën që janë dy nga back vokalistët e këngës Bot. Qëndroni me ne, pasi me një rikthehemi sërish për të diskutuar për këtë përfaqësim në Eurovision. Me që ne po lëvizim publikisht nga zemra ju uroj shumë suksese. Shumë suksese dhe jam shumë i sigurt në performancën tuaj dinjitoze. Për mua po ja them edhe një herë,
mos u merrni me klasifikimet, vendi ku diun se çfarë. Më intereson që këngën tuaj, unë dua që mbas një muaji të kem mundësi ta luaj diku gjetë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. I shkruaj Linditës me hollësi dhe në fund fare fjalia e fundit ishte në qoftë se nuk e këndoni ju këtë këngë, unë s'marr pjesë festivalit. Atër vendosa t'jap një kështu natyrë feliniane veprës, ku të merreme me kryesorin, po të lëshojmë dhe ca mesazhe të shkreta në këtë vend tonin, po të shkret. I urojmë mirëmbrëma në këtë pjesë të dytë edhe Denisa Gjezos dhe Gjergj Kaçinarit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, cilët janë bashkangjitur panelit dhe janë dy nga back vokalet e Linditës e këngës Bot në Eurovision. Denisa, si ndihesh për këtë përfaqësim edhe si e shet? Cilat janë pritshmëritë tua? Pritshmëritë e mia. Unë në momentin e parë që më ka ardhur oferta nga Ftesa nga Klodi. Mirë, ofertën pas edhe mos ta pranonte. Sa bishaka. Unë jam klient fare, se ky klienti im shkuktare. Po, Denis? Jam djerë vërtet shumë e lumtur, nuk e prisja në fakt, edhe nuk e di, shpresoj që të bëjmë më të mirëm, të dalim sa më mirë, sepse mbasi të shkojmë atje, do ta shikojmë, domethënë se... Këngën e ke pëlqyer fillim pa e ditur. Këtë vit, Gjokastër, Viti, Skapar, ky bikshi nuk dihet nga Love United Sauce. Po, edhe një përfaqësim me shumë flok. Të katër janë me flok, edhe dhe vokalistët tjerë janë me flok. Denisa, po, në fillim para se ta dije që do ishe dhe ti pjesë e këtij përfaqësimi, si të është dukur kënga? Ka qenë një ndër të preferuarat e tua? Po, më ka pëlqyer që kur e kam dëgjuar për herë të parë dhe më ka hyrë direkt në zemër. Edhe më pëlqen shumë Lindita për atë energji dhe potencial që ka në vokal. Jeni duke bërë prova ndërkohë? Si po shkojnë? Prova, po, jemi duke bërë normalisht shumë prova, me Gjergjin, me Margretën. Shumë, Duke të çuditshme se bëjmë prova. Nuk njej. Kemi bërë do gjatë prova. Jemi sinkronuar shumë mirë. Shumë. Po sepse secili nga back vokalet ka një zë individual. Si duhet mësuar në qoftë se nuk bëjmë prova? I dashur Kasta. Jo, pra edhe unë këtë po them që bëni mirë që bëni shumë prova. Shumë prova, jo. Bëjmë prova, e që i fjalë Pa shumë. edhe kaq, ta kur mirë mjaftë. Gjo, në të dy anët e medaljes, Castro e ka një të mirë, edhe nëse bëjnë shumë prova, bravo i qoftë se duhet përfaqësohen mirë, edhe nëse nuk bëjnë shumë prova dhe dalin mirë, pra bravo se janë shumë të talentuar. Gjergji? Shumë e vërtet. Mua më vjen mirë që Castro si harua, si fillim. Shumë kaçinare. Me Klodin kemi bashkëpunuar që në festival, në fakt, se nisha pjesë si instrumentist, jo, back vokalist dhe këngën e njëja shumë mirë dhe kur më erdhi ftesa, ose oferta, isha shumë komod. Jo, në fakt ishe shumë falë, se po ndërpres, ishe shumë spontane, sepse unë isha ullur në kafene me Gjergjin dhe po i thosha, këtë gjej një back vokalist tjetër. Po ha, vri mendja. Ora Gjergji, po pse s'marr ty unë? Ua, po i keni mbyll dhillë unë që është shumë mohabeti. Një kafe pastaj, ora Klodi, punë. Jo, po Gjergji është multitalent. E ka të zëri specifik, është një bylbyl. Gjo, Klodiana, a jemi në kohë për një back vokalist tjetër? Po je që e hajtë edhe ti një qanë. Jo, unë nuk jam në fushës muzikës, unë nuk di ta bëj atë gjë. Po ta gjeni terë me dhe ty kodër gjizore. Shdo vit. Edhe lagjen po e marrim edhe. Se jo nuk dini, po këtë e kuriositet e gjithë gaze e harre, para se ne të mos qa quhet kjo gjëja? Ofert. Jo mërë kjo e pasaportave që ne lëvizim lirshëm, para legalizimit. Liberalizimi i vizave. Liberalizimit. Jam bërë dallavere pa fund, shkosh nga 80 veta nga TVSH-ja. Je viza, bë dhe arratizin si atërë, dhe vini 4 këtej. Po këtë që është asistent produksioni, që gjëra është. Kodo, që që pra ne po them të gjejmë një term, unë do të bëj kështu ty, do të ysht. Jo, shumë faleminderit.
shkoj te Unë e di që ti do të më tek disësh andej, që nga era fundit të pëlqeu edhe prezantimi në thurje, kështu që... E mirë. E po e nuhas të gjë. Oke, shumë prova. Shumë prova. Po s'mo në prova. Jo, përveç Denisës edhe Gjergjit, cilët janë back vokalistët e tjerë, sa janë gjithsej? 4. Janë 4. Po. Denisa Gjergji, Margreta Radovani dhe Angelo Mio. Të dy janë me flokë gjata. Amore mi. Duke një farë Nita. Siguri ka Po miraton, po. sigurisht që i njo. Është tjetër gjë pas e kam apo s'kam misi, apo kemi njoje, po si figura sigurisht që po. S'ka me Flora hapë të gjithitën. Klodian, përveç Linditës që do jetë performusja dhe 4 back vokalistëve, ka person tjetër që do jetë në skenë, do një, apo jo? Vetëm këto janë numrat e personave fizik që do jenë për të interpretuar në skenë. Vetëm këta 5 do jenë në skenë, si do performojnë këngën. Mirë, Klodian, se nuk tentova edhe pjesën e parë, po për shkak debatit që Lindi nuk të pyeta deri në fund. Përse përket fillesës fare, pasi ke qenë ti, ai i cili ke propozuar Linditës këtë këngë. Po. Apo jo? Si ishte? Në fakt, unë nuk doja të merja pjesë në festival. E kisha ndarë mendje, thosha që pa gjetur një këngëtar të mirë, unë s'marr pjesë. E bëre për Linditën që në fillim këtë këngë? Jo. Ka pas një demo, i themi demo në sirtar, for jo se ishte qëllimi për Linditën. Dhe mendova, pash një status të Linditës, e cila kisha hedhur në Facebook, dhe aty më erdhi ideja, thash, pse mos i shkruaj një herë të tentoj. I bëra një mesazh ku i sqaroja sepse nuk e njeh Linditën. Facebook, po. Facebook u bën magji, e dit. Po jemi zinë një para sa vjetësh në Facebook, në fakt, prandaj do të. Ne jemi zi? Unë s'jam zonë asnjëherë me ty. Ti nëse s'di çka ke përzin kokën tonë, po. Jo, se mëse e zi tash mos ta Klodi po. Jo, unë s'jam zonë, pse të zija? Je zi pra tash në zonën e portalet, po ku diun se ç'shkruajta se ç'më shkruajta. Ka vite ky më bën. Më lër ta postoj fjalën tim. Po, Klodi po. Dhe i shkruaj Linditës me hollësi dhe në fund fare fjalia e fundit ishte në qoftë se nuk e këndoni ju këtë këngë, unë s'marr pjesë në festival. Po ashtu më ka thënë. Dhe pas disa orësh Lindita e dëgjon dhe demon, një demonstrim cilin e kisha bërë me zërin tim. E kishte çak, krejt. Dhe Lindita ishte okej, dakord, do marr pjesë. Kështu pastaj. Ishte si kështu dashuri me shikim të parë kënga, në momentin që e dëgjove, në fakt më dashur të dëgjoj një 30 herë, më ta dëgjoj disa herë. Ta mësoj se si do ta kisha bë për vete, se për shembull ishte me zonin e Klodit, edhe tash po mendoja se si do të më përshtatet zoni jam në këtë melodi, edhe çfarë mund të krijojmë si tekst. Ky pastaj më tha që Big Bastave që ka kriju një tekst, po e provojmë edhe e përpunojmë prapë bashkë, edhe unë e bona veç versionin anglisht sikur ta dija që duhet me qenë dy versionet. Edhe unë e nisa tekstin në anglisht, Big Basta e nisin shqip edhe e bënëm punën. Nuk mujta me thonë, do me thonë jo, sepse më pëlqeu shumë si demo, më duk shumë dramatike, mu më pëlqenë ato balada dramatike. Edhe pse në fillim menosha që nëse marrë pra pjesë, do të marrë pjesë me diçka si Stefal, që kam pas në 2014, se u prit shumë mirë, por që nuk mujta të them jo kësaj oferte, se ishte shumë, do me thonë, këngë e madhe, që mu më flenë shpirt të këngë. Klodian, ka edhe një debat përse përket tekstit këngës. Shumë kritikojmë pse këngët nuk shkojnë shqip, ndërkohë që shumë të tjerë kërkojnë mesazhin ta marrin anglisht. Kush e vendos të gjë dhe si bëhet? Si realizohet? Vit për vit është ky debat. Në momentin që ne të çojmë shqip, thomë se bëjnë anglisht, se s'kuptojmë shqipen. Në momentin që të çojmë anglisht, që e kemi përgjithsisht për Europën dhe mbar botën që të kuptojnë mesazhin e këngës, thomë se bëjnë shqip. Nuk i gjendet karari njerëzve. Secili ka preferencat e veta. Mendoj unë, kështu që neve kemi vendosur vetë që mesazhin ta përhapim në gjuhën angleze në të gjithë botën. Është vetë unanimisht vendimi. Ti Castro si mendon? Duhet kënga të përfaqësohet shqip apo në anglisht? Do të bërë shumë prova për. E ka nda menjë. Nuk më përbën interes fare, me thënë drejtën. Është njësoj? Po tash i to bëj kot, shes patriotizëm me kështu, me denari thonë kësaj, domethënë që shqip, ta bëjmë shqip. E rëndësishme është që kënga e tha dhe gjeni më herët të mbahet, qëndrojë, të funksionojë dhe të parapet mesazhi sa më shumë. Se është shqip, se është anglisht, tani shqip pak milion jemi, 10.5 të regjistruar nga CIA. Kështu që ideja nuk ka që është patjetër kjo, ka që jemi të regjistruar. Mund të jemi edhe më shumë në botë, po ka që na kanë regjistruar pak. Kështu më mirë ti të anglisht jetë më e përhapur.
Vitin tjetër kismet greqisht fare. Si dush. Lindita po në Kosovë, si është pritur kënga? Nga populli shqiptar, apo? Nga publiku kosovar, nga shqiptarët e Kosovës. Ka marrë mesazhe pa fund, fakt. Në rrjetet sociale, se aty është mënyra më e mirë e komunikimit me fansat. Edhe ka marrë mbështetje pa fund, jam shumë e lumtur që po më mbështesin, edhe pranaj edhe desha të shkoj në Kosovë të paktën një ditë që të takoj njerëzit që kanë qef me edhe me na taku përpara se një përcjellje të vogël për Eurosong. Si ogur i mirë, si thonë. Po këngë të tjera, pjesëmarrëse, ke dëgjuar? A është ndonjëra që të pëlqen më specifikisht nga pjesëmarrëset në Eurovision? Po, më pëlqen kënga e Malit Zi, më pëlqen kënga e Serbisë, më pëlqen kënga e Suedisë, më pëlqen Armenia, kam shumë preferenca, nuk ke preferenca. Ka, si vjetë ka goxha këngë të bukura. Edhe unë, përveç këngëve të cilët tha Lindita, unë pëlqej shumë edhe Bullgarin, Italin, ka vërtet, dhe ne grupi që jemi në datë 9 maj, ku do performoj Lindita, është një grup vërtet shumë, me këngë shumë të bukura. Nga Shqipëria, kush janë ata që votojnë për shtetet e tjera? është një komision për katës se gjithmonë kam pyet veten, kush voton nga ne? Unë nuk e di, po përqindja është 40% juria, një juri profesionale të cilën e vendos Radio Televizori Shqiptar dhe 60% e ka publiku. Çdo shtet funksionon në këtë mënyrë. Emra nuk ke konkret kush janë ata, juria profesioniste, madhore, i shkëlqyer. E di që janë artist, janë figura të njohura të artit shqiptar, por detaje nuk di. Denisa dhe Gjergji, nga kush prisni më shumë vota, nga cili shtet? Keni ndonjë parashikuar që do na vlerësoj më shumë? Ndoshta nga Italia, ndoshta nga Malizi, atje ku jeton po vendet fqinje që ka shqiptar. Gjergji, asnjë ide. Se kisha menduar këtë. Se kisha përgatitur. Mirë, këto vendet fqinj duhen, po në një vend i papritur për shembull. Spanja sepse kanë thirrur emrin e Linditës. Unë mendoj që nga gjitha audienca që do të pëlqej këngën, ata do votojnë. Spanja është shumë pasionante. Sa mirë ishte kështu. S'është kështu. Do të thënë 60% e mesazheve marrin nga spanjoll, edhe mendoj se po shpresoj se kanë më na votuar edhe kur është koha. Shumë mirë. Mirë, tashmë kemi ardhur tek momenti i muzikës në thurje, meqense edhe për muzikë po flasim, kështu që nuk është se do kemi ndonjë shkëputje të madhe. Mirëmbrëma Renisi. Mirë se na erdhe. Ti çfarë mendimi ke për përfaqësimin e këtij viti në Eurovision për Linditën? Unë Lindën e njoh prej shumë vitësh dhe më bë qefi sinqerisht që do na përfaqësojë si vjet në Eurovision. Uroj sa më shumë suksese, pse jo do ta fitoj. Ndjemi gjithë krenarë. Jo se më rritë me një mas nejë. është urim i sinqert. Po për Kastron, të bëshaka. Kastron shpesoj në përfaqësoj vitin tjetër. E pse jo ta fitojmë 2 herë vesh. Eurovision. Ka një gjë për të qeshur pak se të themi gjëra si çanën edhe ky vendi i parë jo këtë vit, projektohet, vendoset një vit përpara. Jo në këtë moment, jo në këtë rast, kështu që unë kisha ca miq, kam shok i lirë metën e doja ta fitoj me Era Istrevi, ka qenë një projekt para 3 vjetësh, pastaj me çfarë këngë do ta përshëndesim Linditën. Po, faleminderit që për injorimin sa të parë. Se po na zbulon ca të fsheta Castro. Cila është kënga, Renisi? Okej, jo, nga që jam dakord me Castron edhe utova dhe unë për momentin. Litfiba, il mio corpo che cambia. Renis Gjoka. Cos'è questa sensazione? Come un treno che mi passa dentro senza stazione. Dov'è il capostazione? Sto viaggiando senza biglietto e non ho direzione. È lei che prende la mia mano, mi accompagna in questo lungo viaggio, andiamo lontano. Ecco cos'è tutto il mio stupore, non è facile guardare in faccia la trasformazione. E il mio corpo
cambia nella forma e nel colore, è in trasformazione, è una strana sensazione in un bagno di sudore, e il mio corpo che cambia e cambia e cambia e cambia e cambia. Cos'è questa sensazione? Come un treno che mi passa dentro senza stazione. Dimmi qual è la mia direzione. Sto viaggiando senza biglietto e nelle imitazioni. È il mio corpo che cambia nella forma e nel colore, è in trasformazione, è una strana sensazione in un bagno di sudore, è il mio corpo che cambia e cambia e cambia e cambia e cambia. Faleminderit Ernisi, faleminderit të çunave. Kemi mbërritur tashmë tek rubrika Një pyetje e vogël. Lindita, një voglushe të ka drejtuar një pyetje dhe pret një përgjigje nga ty, ne do ta ndjekim këtë momente. Ajo quhet Joela dhe hobi i saj më i madh është kërcimi. Joela është sot kurioze t'i bëjë një pyetje të vogël të ftuarës tonë speciale, Lindita Halimit. Linda, sa minuta këndon ti pa marrë frym? Sa lezetshme, oh my god! Sa mund të këndoj pa marrë frym? Po, sa minuta këndon pa marrë frym? 53 sekonda. Sa? 53 sekonda. 53 sekonda. E demonstrojmë. Filla. Jo, se s'kemi bon groshme, vërtet? Jo, e kam këtu, hajde. Atë notën lë... Jo, po çfarë duash një notë? Baj frym. A pa marr frym apo tu këndu? Pa marr frym. Sa mund të këndosh pa marr frym? Sikur se ke dhe momentin tënd tek kënga. Një frym vetëm. 2 3. Lindita je mirë zëmë? Këtu kemi 32.35, për pak isha po bona. faljen se bëri lule. Pa, për më tepër, një vështirësi Ta kisha mojt drejt, është ta e kisha po. Joela të ka vizatuar, madje e ka imagjinuar edhe veshjen tënde në Eurovision. Do ta kem parasysh për skenën. Tregoja Joni Teçi. Faleminderit shumë, shumë. Që ka bërë dhe model në flokëve edhe veshjen. Kamera për në presion. Faleminderit. Kastro. Se ky rri edhe çoja Joni tha me vucalla. E, duhet me ja çu Jonit vëllai se është shumë i Joni bukur. Peci. Është shumë i bukur. Mos e You need to chill. Jo mi zemër e kam mik, por në Kosovë thonë rëndon Peci. Mirë, kemi ardhur në momentin e lojës. Kastro, i ke dy tabelat? Është një lojë shumë e bukur Denisa. Pantomima. Kastro e shpjegon. Randin me mua ty. Po. Unë t'kam gjanë. Hajde putë. Një lojë shumë e bukur. Unë doja vënë pall dikujt këtë, edhe me pantomimit. Po kështu pra është, nuk është. Si ta them shqip, do e vendos në ballin tuaj diçka të kësaj natyre.
Urdhë, ja Linda, ty të parës. Qa është ajo, vëlla? Ke një fjalë të shkruajtur? Nuk në shosh pra. Okej. Ne me anë të... Me anë të patekst. Breakdance-i do ta tregojmë. Vetëm me gjeste trupore, do të ta shpjegojmë dhe ti duhet ta gjesh. Së bashku, të gjithë. Jogging, vrap. Vrap. Fjallë, është vetë. Vrapim. Një fjallë. Vrap. Jo. Denisa, shiko Denisën. Si pa folur, jo Klodi, është pa folur. Pa folur. Ushtrim. Ushtrime, dhe më thënë, fitness. Fitness. Okej. A ka diçka tjetër prap? Jo, mbaja është në rregull deri në fund. Të shkon edhe do të sjellë fat. Kjo vetëm Gjergji mund ta gjë. Dhe do t'ja shpjegoj Lindita. Jepi Lindita, shpjegoja Gjergjit. Pa fjalë. Kjo? Është si ty, do. Attitude. Sesi, si thonë që... Qa thot Një shpreje tjetër, sesi është. Jo, është... E kupton kjo që si jeton këtu. Aha. Jo për ty. I sesi ty. Ka të bëj me këndumen? Performancë? Po mundesh edhe me qenë aktore për këtë gjë. Për. Jo, mos e dëgjosit, këtë drejton të mytë. Edhe një... Vazhdo. Me një masi. Me një masi, po pra, jo, e thash unë... Big artist. Jo, po afri. Diva? Ja tha kjo në përdom. Jo. Të dy fituat... Shifë atë retransmetimin, që quhet. Do dhe ti në Ja, gjeti. Të kishim për katër. Të bëngë kështë gjeste, si diva. Fituat një udhëtim në Budvar. Mirë, kemi ardhur drejt fundit edhe të kësaj pjesë të dytë, sigurisht, me një falenderim shumë të madh për Linditën që na erdhi sonte në emision, edhe Klodianin, edhe Denisën, edhe Gjergjin. Dhe shpresoj që jo vetëm të kesh shumë sukses, jo vetëm të na vish me një çmim, edhe shpresoj që edhe emisioni Thurje të jetë si një augur i mirë për ty Lindita në përfaqësimin. Vetë ju jeni, domethënë. Shumë faleminderit, jam e sigurt që do shkëlqesh atje dhe shumë urime, do kryqëzojmë gishtat për ty dhe do jemi me mbështetje atë natë. Duke uruar shumë fat, sigurisht. Dashur miq, ne së bashku do vazhdojmë të jemi edhe në pjesën e tretë të emisionit Thurje, kështu që mos u largoni, vazhdoni të qëndroni me ne. Dua Lipa ka publikuar projektin muzikor të radhës, të cilin e ka në bashkëpunim me këngëtarin amerikan Miguel. Këngëtarja me origjinë shqiptare ka sjellë këtë herë Lost in Your Light, e cila është publikuar në YouTube në versionin audio. Mbetet të shihet në ditët në vijim, nëse këngëtarja do ta shoqërojë këtë këngë edhe me videoklip. Dua tashmë ka zbuluar dhe titujt e këngëve që do të përmbajë albumi debutues. Olen Xhezari ka elektrizuar pallatin e kongreseve, duke interpretuar muzikë nga të gjithë popujt e botës me një dialog bashkëbisedimi të ngrohtë me publikun. Violinisti virtuoz ka rrëmbyer zemrat e të gjithë të pranishmëve. Pallati i kongreseve të mbushur si rallëherë ka ushtruar nga duartrokitjet dhe ovacionet, shkëlqim të veçantë dha koncerti dhe soprania e shuar Invamula, e cila interpretoi në tingujt e violinës së tij disa arje të njohura popullore. Tinguj drithërues e të fortë të violinës së Olen Xhezarit kanë emocionuar publikun. Koncerti që nisi në orën 19 të mbrëmjes vijoi duke zgjatur për më shumë se 2 orë. Interpretimet e Olen Xhezarit dhe tingujt e kristal që dalin nga violina e tij kanë qenë si një omazh për pasurinë muzikore tradicionale, jo vetëm të vendit të tij, por të gjithë popujve të botës. Atëherë vendosa të jap një kështu natyrë feliniane veprës, ku të merremi me kryesorin, po të lëshojmë dhe ca mesazhe të shkreta në këtë vend tonin, po të shkretë. Edhe gratë e politikës, duke parë këtë shfaqje, dhe jo vetëm gratë, por në përgjithësi femra shqiptare, ta thot fort fjalën e saj. Edhe unë nuk e di kush do të jetë ai doktor, që të mund të gjejë ilaçin këtij virusi që i shndron njerëzit nga njerëz normal në një specie të çuditshme mbasi hypën në pushtet. Rikthehemi në pjesën e tretë të emisionit Thurje dashur miq dhe
Shumë shpesh të kohët e fundit ja kemi dedikuar këtë panel të 3 teatrit edhe për shkak të prurjeve dhe pjesëve të ndryshme që janë ngjitur në skena teatrore shqiptare dhe janë ofruar për publikun shqiptar. Një ndër to vjen nga një regjizor, një ndër më të rëndësishmit dhe më të suksesshmit skenave teatrore shqiptare, Spiro Dunit, një komedi shumë e bukur, Pushteti i grave, e cila prej 2 javësh i ofrohet publikut shqiptar në teatrin kombëtar. Do të flasim pra pikërisht për këtë komedi dhe ftoj me njërë në studio Spiro Dunin, Flaura Kuretën, Helidon Finon dhe Naum Shundin. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mbrëma. Në fakt, prej 2 javës si kurse dhe e thash, Spiro, komedia Pushteti i grave është vendosur në teatrin kombëtar, ende pritet edhe këtë javë, të mërkurë, të enjtë, të premte, të shtunëve të diel në teatrin kombëtar. Na thuaj rreth kësaj pjese. Pikës të pari, një vepër shumë e bukur, një komedi brillante Aristofanit, por e shkruar nga ty. Dua ta filloj me këtë, më pas për të kaluar tek regjia, tek vënia skenike dhe tek detajet e tjera, edhe tek kasti i mrekullueshëm i aktorëve që është në këtë shfaqje. Tani tingëllon pak ambigue Aristofani dhe e shkruar nga ti. Unë kam bërë një variacion, si që bëjnë shumë regjizor bot, mbi këta autorë të mëdhenj, për t'i sjellë sa më afër në vendet ku ne jetojmë, si që në rastin konkret të Shqipëri. Pa thënë që jemi në Shqipëri, por spektatori s'ka nevojë të japë shpjegimet më dha. Pra, është një variacion mbi të, sepse më intrigoj dhe që i shërben vendit tonë, gratë do marrin pushtetin. Është një mjet që ai gjen për të thënë që alternativat që vinë, që ndrojnë të marrin pushtetin dhe synojnë atë gjë, janë gjithmonë demagogët dhe premtojnësit. Po fati njerëzve do t'jetë përsëri një lloj. Është pak disfatiste kështu si ide, po është e vërtet, edhe besoj që i shkon më shumë në këtë kohë kaosit shqiptar ku jetojmë. Do me thënë në këtë aspekt e ke përshtatur veprën e komedinë e Aristofanit. Ka marrë ngjarjen kryesore nga ai, që është gratë kanë vendosur të vishen si burra dhe të votojnë, është koha e Perikliut ku me duart lart hipet pushteti. Sa realiste ndërkohë mbetet kjo komedi? Sa realiste? Sa të pushtetshme janë momentalisht gratë në Shqipëri? Apo në përpjekje për të patur pushtetin? Me interes kjo, se unë kur mendoj për gratë, unë kur unë nisa me dhënë veç alternativën. Jo më u fut konkretisht e gratë, po duke punuar me të dhe me gratë e mrekullueshme që unë kam, unë duhet në vizoj në fund, se Aristofani në fund ja këthem pra pushtetin burrave, dhe që unë se bëj. Pra unë e këthem në një loj, në një, si me thënë, simpatit pa fund për gruan, si gjini, për femërën në përgjithësi. Edhe duke punuar, debulesa ime shtohej. Kështu që unë besoj që edhe nese po të marrë vesh që një qeverie është e gjitha me gra, unë do t'jem nga të parë që do ngre dorën. I ke paraprirë në një farë mënyrë. Mirë, kalëm edhe tek aktorët. Flaura, personazhi kryesor i kësaj komedie, na trego pak rreth personazhit tënd, por edhe për publikun që ende nuk e njeh dhe se ka parë këtë pjesë. Po është personazhi Leonoros, e cila udhëheq veprimin në këtë komedi të shkruar nga Spiro. E shkruar me shumë dashuri, me thënë drejtën, nga Spiro, vjen si nga struktura dramaturgjike, edhe për atë që përçon Leonora dhe përcjell si personazh. Dua të them që Leonora është një femër moderne, që shikojmë në ditët tona, dhe uroj shumë që edhe gratë e politikës, duke parë këtë shfaqje, dhe jo vetëm gratë, por në përgjithësi femra shqiptare, ta thot fort fjalën e saj. Dhe besoj që këtu raporti i individit femra, që është Leonora, në raport me pushtetin që ajo ka synim të marrë, që në fillim që prezentohet si personazh, që bën këtë lojën e maskimit si mashkull dhe më pas manipulon në një farë mënyre meshkujt dhe fiton pushtetin, duhet të them që është personazh shumë interesant, jo personazh i lehtë, ka qenë vërtet, është bërë një punë goxha e madhe, si nga regjizori, nga unë, nga kolegët, nga femrat, sepse në këtë shfaqje dominojnë femrat, sepse në numër kam përshtypjen më shumë janë aktorët meshkuj, po gjithsesi kemi ruajtur balancat. Është shfaqje personazh shumë modern,
Kam përshtypje është edhe shumë ndryshe edhe nga personazhet, rolet e tjera që ke patur deri më tani, nuk e patur të ngjashëm. Besoj që po, e vërtetë është. është. Kush është veçantia, ajo që ti do quaj edhe pikën më të fortë të personazhit tënd në fjala, pushteti i fjalës që ka Leonora. Kjo është kërkuar me forcë edhe nga Spiro, përveç fjalës që duhet të imponohet, të udhëheqë, është lider operative e tjera, ka pushtetin në skenë Leonora. Elidon? Flasim pak për personazhin tënd? Me njërë pas eksperiencës të parë si regjizor, publiku të rishe si aktor, se kishin ca dilema, do rikthehet me Elidoni aktor apo tashmë pas 5 djelë moshave. Nuk e di, mua ma kam bërë këtë pyetje për shumë, pasit kam parë në turje, se bësha ka. Edhe unë. Po dhe personajë, urdhro? Nuk po bëndë në fakt. Me më tje kupton më mirë. Në fakt dhe personajë ka dilema. Sepse është i vendosur midis natyrës e një idealistit, themi, dhe një pragmatisti ose materialisti. Sepse dhe më dhe e kuruar dhe nga Spiro, kjo si personajë, është një ish aktor, po themi, i cili është, dhe më me pak fjalë, mundohet të habi një biznes të vogël për të reguluar jetën e ti, ekonominë e ti. Dhe ish aktor sepse aktrimi nuk i solli gjë si pas perceptimi ti, dhe shkaktari kryesor ishte Shakespeare-i, sepse e thonë dhe me tekst, por edhe me veprim është aji e la, se tu është pa të ardhme, pa ekonomi, pa buk Shakespeare, a thoti se fajnë e ka Shakespeare-i, në dilemat që kemi neve gjithmonë kështu edhe njetë. Dhe kjo është kryesisht boshti i këtij si personazh, i cili do më dhe vendoset pastaj në situatët saktuarit edhe ky vetë, sigurisht pranon me të dyja duart pushtetin e grave, nga gjitha premtimet që vinë nga gratë dhe po them nga kryetarja, Leonora. Dhe këtu ka një, unë do shtoja diçka të vogël, do me thënë, vërtet Pipi është, do me thënë, ka marrë një skelet një bosht. Spiro, apo Pipi, Pipi jemi gjithë. Ka marrë një të tjerët, që më thonë. Spiro Duni, ka marrë një gjarën shkasorë, si po themi një bosht, një thelm nga Aristofani, dhe sigurisht i zhvillon në të gjithë të komedin, mbi pushtetin e grave. Ajo që mua më duket më interesantë është, sigurisht, ka filluar që nga Aristofani, dhe që në lashësi, që ky si sistem, pushteti, nuk ndryshon, më në të themi në thelb. Ka mira vite, që të gjitha premtimet, po themi dogmat e tjere, pavarësisht se moderohet koha dhe ka evolucion nga dhe njerëzimin dhe gjitha, por boshi nuk ndryshon. Por artifici Aristofanit, që e ka bën pushtetin grave, njëkohësisht, sigurisht dhe Spiro, thekson një gjë që është shumë e rëndësishme, që prapë sistemi nuk ndryshon, edhe pse shkon të kë, si thuash, të kjo, të këfemra që është një gjinie brisht, po themi, aty ku femra është nënë, është vajzë, është grua, ku besojmë gjithë shka, ku është ambisa e shpis, që përmëndet dhe në tekst, pra, edhe duke shkuar pushteti, do më thënë, edhe të kjo, do më thënë, po themi të këfemra, që është më delikatja, më e mira, më... Prapë sistemi nuk ndryshon, në thelb, në bosht. Pushteti mbetet aji me premtime, me dogma. I pakicës. Me çduket ka një virus. Profesor Naumi. Urdhoni. Jo, mund vazhdoni, thjesht sa përcjellë fjalën. Edhe të Spiros, edhe të kolegëve, si çduket hipja në pushtet direkt të injekton një lloj virusi që mbase nuk e ke provuar asnjëherë. Unë nuk e di për vetën time, nuk e kam provuar, nuk kam hipur në herë në pushtet, nuk këndërroj të hipi në herë në pushtet, por duke pasur plot miqe shok që kanë pasur fatin të hipin në për karrike, janë rrëzuar prap, kanë hipur prap, është e çuditshme fenomene që me të hipur në atë karrike të ngjitet pas një lloj virusi që si duket e ka karrikja, e ka atmosfera, nuk e di kush e ka, por shndërrohet. Unë nuk them që këta politikanë që duan të marrin pushtetin gënjejnë që në fillim. Mbase i paragjykojmë kur themi që gënjejnë, mashtrojnë me premtime boshe. Mbase e kanë vërtet. Por, si që kanë vërtet që nuk i mbajnë ato premtime.
si që kanë vërtet pasaj që bëjnë viktimë të këtij virusi që nuk po i gjendet ilaçi. Edhe unë nuk e di kush do të jetë ai doktor, që të mund të gjej ilaçin këtij virusi që i shndron njerëzit nga njerëz normal në një specie të çuditshme mbasi hypën në pushtet. Faleminderit. Mirë, përpos kësaj, flasim pak edhe për personazhin tuaj, për rolin në Pushteti i Grave. Doni të shpjegoj çfarë personazhi është? Po, unë kam fatin që jam bashkëshorti i liderës, pra Flaurës në rol. Dhe pa thënë, pa hyrë tek fakti që është kënaqësi të punosh me çiftin dhe me këtë treshe që ju na keni ftuar dhe me të gjithë ansamblin tjetër të zgjedhur shumë mjeshtrisht nga Zoti Duni, unë do të thoja që personazhi, duke pas një lloj ngarkese diçka më tepër se sa personazhet e tjerë, është një personazh që e fillon kur merr haberin ta quajmë që e shoqja do t'i bëhet kryetare e merr disi jo me entuziazëm, sepse gjithmonë dyshon që a do të ketë mundësi gruaja e tij që të bëhet lidere, mirë po, me kalimin e kohës dhe vetë bindet dhe bëhet dhe ky përkras i këtij pushteti të këtyre grave me në krye zonjën e tij të nderuar. Faleminderit, profesor Naumi. Spiro, sikurse edhe profja tha që një kas shumë i madh aktorësh, një përzgjedhje shumë perfekte. Si ka qenë? Pasi janë shumë në numër dhe janë që gjithë shumë të mirë. Shfaqje të tilla nuk vëmë me 40 aktorë në skenë. E ka thënë dhe herë tjetër këtë, nuk është hera parë. Dhe duhet të marrë me rezervë gjithmonë. Eksperienca fundit që kam udhëtimi gjatë drejt natës, kisha 5 aktorë. Dhe isha kaq komod sa që më duke sikur bëhet teatr dhome. Megjithëse ishte edhe 2 orë 10, kjo është 1 orë gjys, po e është e vështirë. Po ne që rritemi në moshë, siç kemi disavantazhe, kemi dhe avantazhe, që aktorët kanë dëshirë të punojnë me ty, ti je më i ndërgjegjshëm se gjërat duhen kaluar më smooth, më falë se po bëm kështu, jo më butë, domethënë. Edhe ishte edhe mbështetje madhe që më dha drejtori i teatrit, i cili mund më vjen rënd kur e përmend kështu se duket sikur i bëj reklam. Duket, po nuk është ashtu, sepse pa mbështetjen e tij dhe të gjithë prapavisë të teatrit kombëtar dhe të administratës, kjo çfaqje nuk mund të bëhej. Me aq shumë njerëz në për skenë. Por me aktorë të përgjegjshëm, siç janë shumica, mos them më shumë se 90% e aktorëve në teatrin kombëtar, i dilet më tanë. Kështu që unë s'është nevojë se po të filloj të bëj një listë tani, unë e di që do harroj, se janë 37. Por kryesisht të 3 që janë këtu janë protagonistët e veprës, po aq shumë të rëndësishëm janë dhe kushdo tjetër në këtë numër 37. Nuk është e lehtë, po është dhe bukur kur ti, sepse shikoja një gjë që ata mund të bëjnë një përshpërim të 40-të për t'i thënë shokut në prova flas. Që kujdes këtu, ty të duket se po bëhet nami, se ti duhet thush 40 herë qetësi. Por të them jam i lumtur është pak. Ndjehem shumë mirë me profesionalizmin, me disiplinën që ata e kishin ndaj vetes. Këtu është problemi, aktori duhet ta ketë vetë. Nuk mund të zhurmët e regjisorit dhe ulurimat sherapo po bëj këtë të ndreqin ty. Ajo është e gjithsesi kam përshtypjen që 40 veta gjatë provave kështu për plasje gjëra ka patur. Jo, për fat të mirë jo. Jo? Për fat të mirë jo. Ja, mund ta them si aktore, ka pasur atmosferë fantastike në prova. Spiro si regjisor e ka këtë dallohet që krijon shumë atmosferë të mirë dhe pozitive. Dhe përveç aktorëve ne kemi pas dhe balerinë aty, muzikantë që luajnë live, 2 mjeshtra, Klement Marku dhe Zeqir Kësulkuqi, që janë përkatësisht kitaristë dhe violinistë, dhe si të thuash janë shpirti dhe zemra e shfaqjes, sepse ata luajnë live, dhe kjo dhe me muzikën e Elina Dunit, me muzikën e mrekullueshme të Elinës, me një jazz folk që ajo ka,
aq të mirënjohur dhe në Shqipëri, ka një ndërthurje të bukur midis muzikës e Linës dhe këtij live-it që ndodh në skenë. Dhe skenografia Fatbardhit, Markut, që është që shoku im për 30 shfaqjes. Kostumet e Edja Hajdari, kostumet fantastike të Edjes, koreograf Artani Bërshini. Artani, ky është shtabi imi i vogël, po shtabi i madh i regjisorit pastaj quhen të gjithë. Përpos këtyre që janë elementet dhe komponentët kryesorë të një shfaqje Spiro, çfarë mund të themi edhe përpos edhe shkrimit edhe përshtatjes së kësaj komedie, edhe për vënien në skenë, edhe regjin tënde, cila ka qenë ajo? Unë duhet ta them këtë. Ai koncept, ajo pikë fort që ke ofruar publikut shqiptar. Unë kam thënë prap në intervista që unë kam marrë me kontakt me këtë vepër në 95-ën dhe doja fillimisht ta përktheja nga greqishtja. Pastaj thash që nga emrat, mos futemi këtë toponime të Aristofanit, por që nga emrat Leonora Praksagora, Biperi, unë që aty mendova që në larg do të rrim, ose Aristofanit do në arri larg këti realiteti shqiptar. Edhe mbi të gjitha ishte një e folura mbi organet seksuale, mbi këto, nuk ishte problem greqinë e lashtë. Por në Shqipërinë e sotme, për mua, nuk do pranohesh kollaj. Atëherë vendosa të jap një kështu natyrë feliniane veprës, ku të merrem me kryesorin, po të lëshojmë dhe ca mesazhe të shkreta në këtë vend tonin, po të shkret. Tani unë vetë e di se çka më gjur se nuk është shumë e lehtë edhe të shpjegosh, se shumë gjëra tani i them kolegëve të mi në provë që rriqesh, se pse e kam shkruar këtë. Në një sens këto duke naive, por veç një regjisor apo njëri që bën një variacion për një vepër, i di këto. Se ku e thith Aristofani, ku përpiqet largohet, gjithsesi ata do mbeten frymëzimi përjetshëm i shumë regjisorëve, edhe njerëzve që përpiqen të bëjnë këtë afrim nga 2500 vjet më parë në vitin 2017. Dua të shtoj edhe diçka për këtë strukturën dramaturgjike për personazhin tim. Ndjek këtë muzikalitetin në personazh, sepse Spiro duke qenë se është regjisor dhe njeh shumë mirë gjuhën e skenës, unë si aktore kam ndier këtë që batutat dhe personazhi në diagramën e tij është si një muzikë dhe vjen shumë mirë për veshin e aktorit, sigurisht dhe kur ti e interpreton rolin, sepse është shkruar nga një regjisor dhe kjo ndjet të paktën të personazhit Leonorës, por edhe në personazhet e tjera. Përgjithësi regjisorët kanë kryesorën lakonizmin kur shkruajnë vetë. Sepse perceptimi teatral i spektatorit, që me thënë, është më i shpejt si perceptim, ose duhet jetë, se sa i që lexon një roman. Sa i në sallë nuk ka shansin të kthehet dhe erë ke faqja më parshme, të thotë pritë se sigur se kuptova. Pra kjo detyrë një. Dhe dyta unë kam një, nga që jam dhe muzikant, unë ndjej shumë fonetikës, si jap shumë përparësi, pa shpartaluar dhe pa ndërhyr egër në gramatik. Kështu që fonetikisht. Po për fat, shumica e aktorëve kanë një vesh absolut, se për mua një aktor që s'ka vesh nuk duhet jetë në atë profesion fare. Kemi nga dy vesh të. Më mirë akoma. Profesor Naumi, duke qenë edhe personalisht ju vetë në kontakt me studentët, pedagogë edhe prej shumë vitesh, patët në një lloj dileme fillimisht kur Spiro ju ofroi këtë rol edhe një pjesë që ju e njihni shumë mirë. E përshtatur, e rishkruar nga Spiro? Jo, bile unë mund të them fare sinqerisht që duke u nisur nga përvoja e gjatë e punëve me Zotin Duni, unë jam gati të pranoj rolin pa e lexuar. Pse? Jo se jam i jetur për të lozur, sepse tani nuk kemi dhe shumë etje, përveç etje në raport me disa lëngje të caktuara. Duhet të e themi këtë. Pra, boll që regjizori të afron dhe një regjizor si Spiro që për fat të kemi pak këtu në Shqipëri, nuk jam me shumicë, unë jam i kënaqur sepse e di që nuk ma ka dhënë kot. Jo për hir të vlerës time si aktor, është tjetër punë, nuk ka lidhe me vlerën sa i mirë sa i keq jam si aktor, por ka thënë këtë rol ma bën filan.
edhe ma ka dhënë mua. Dhe unë nuk kam nevojë ta lexoj. Unë e lexoj për kureshtje, e lexoj për kënaqësinë time dhe sa herë që kam lexuar një rol të dhënë nga regjizori Duni, unë kam thënë po, sepse ai e di çfarë bëj unë më mirë në 10 personazhe. Unë nuk mund i bëj të 10, aktorët nuk mund të bëjnë të gjitha personazhet në mënyrë perfekte. Pra, ka përshtatshmëri me 1 ose 2 karaktere, jo me të tërë karakteret. S'ka aktor në botë që i bën të gjitha shkëlqyer. Pra, duke ditur këtë vlerë të regjizorit, unë e pranoj pa e lexuar, edhe me kënaqësi të madhe. Ndërsa unë e kam lexuar në fakt vepra, ku ma ka propozuar Sfiro, e njihja si vepër dhe jam shumë e lumtur vërtet sinqerisht dhe e falenderoj që ma besoj këtë rol kaq të rëndësishëm për mua, më thënë drejtën që erdhi fiks atyre kur duhet në karrierën time dhe më janë naqën i mi kënaqur shumë me bebin. Me na shundin. Po, sa një bebi. Bebi dhe Ç'të them tash? E pa janë nisur me Zoti Duni. Unë e kam thënë më herët se Zoti Duni si ka parë mbase emisionet tona, por ka qenë piknisje ato pak aktorë që ka qenë, sot para 10 vjetësh në fakt më ka besuar një rol bashkë me Flanor. Ti ke bërë një rol shkëlqyer aty, një rol të shkëlqyer. Për Venecë dhe profesorit Minella Borovës. Ka përkthyer Minella, po. Edhe un kam kujtime kështu të shumë. Shfaqje se kam parë të shoh këtë të mërkur, të filloj të flasësh, po them unë diçka përse gjithë rrotullojnë rreth thelit don. Po këtë nuk do të pyesësh mua. Më fal, zoti Fino. Unë për zotin Pip Duni. Sigurisht që nuk kam nevojë as të zbërthej, as të shtoj as gjë tjetër, as përsa i përket konkluzioneve dhe analizave që bëhen mbi veprën e tij, mbi karrierën e tij dhe sidomos dhe për këtë vepër, sepse flet dhe vetë spektatori dhe kritika dhe gjithë njerëzit për konkluzionin përfundimtar edhe për veprën e fundit Pushteti i Grave, por nëse ta qunim kështu kompliment, por kjo është e vërtet, që Spiro vazhdon akoma të gjeneroj një energji për cilën unë adhuroj, sepse ka dhe gati dhe forcën fizike, po e quajmë këtu, energjinë fizike, përpos gjithë të tjerave, që të sintonizoj 40 veta akoma, po themi në skenë, aktor me profile të ndryshme, me karaktere të ndryshme, me personalitetet të ndryshme, muzikant, balerin, edhe pse tha që mund tjetë shfaqja e fundit që unë nuk do të luaj, nuk do marrë përsipër me ansamblin kaq të madh, edhe unë besoj që është e pavërtet, sepse ka një energji të, do thosha të frikshme në thonjza, domethënë dhe unë e adhuroj këtë energji. Edhe me një kompliment me në si doni. Në këto moment... Të them një humor të vogël, një gjë për humor. Po, patjetër. A i ka bërë rolin e parë me mua në Elbasan, ka qenë 18 vjeç, ndërrimtar i arkitekturës. Baba i ti një mik i mi hershëm edhe i arkitekt, një burr i madh, Masar Fino, më tha mua, mund të ma fusit qunit merret me të hadrë? Ja ku doli. Okej, thash, dua të dalë diku. Edhe i dhash atë rol në një vepër sa shumë gjethet thata atë vjesht, edhe e përgatita, edhe fitoj shkollën. Dhe ky burr edhe tani, para një muaj 2, më thoshte mu, do isha bë arkitekt, po të mos më bëje ti regjizor, aktor. Dhe isha shumë mirë, tha. Regjizor, se më shkoj mena ke... Ma the kur ishe regjizor këtë, që bëje 5 vjetë moshe. Edhe personazhi, do me thënë, konkret, ka i lidhje të tillë. Edhe personazhi. Ka një dilem, po, ka një dilem. Në profesionin, grindet me Shakespeare-in, dhe do të bëhesh arkitekt, po në këtë rast jo. Duket se personazhin e ka shkruar Torenkas për Elidonin. Jo. Përkuan gjërat, bile, kur ja dhash, më thëmu, pa unë miku im, tha jam për rolet më dhadha. Bëje këta i thashin të nderohet. Edhe, se sigurisht, a ishtë në atje ku është në punët e tia me shumë dignitet, por aktori i vërtet, edhe me 5 minuta paraqitje në skenë, mund të thot, mund të çojë vëmendjen e gjithë sallës tek ai.
Nuk e si filmi që të komandon regjizori që shko këtë portretin e Jonitës. Është ndryshe, ai do shikoj në sallë këtë do. Mirë, së bashku Spiro do të vazhdojmë edhe për një intervistë disa minuta 5 spanjorat, por le të bëjmë një shkëputje të vogël për të dëgjuar Eugen Bushpepën në këto momente, ndërkohë që unë marr Spiron dhe kalojmë te këndi 5 spanjora. Dhe Gente. Strong, taking a stroll down Love Street, strolling the south so wrong. Can I get my Cody band and hum that bump, do bada bump, that hum, do bada hum, that bump, do bada. Oh no! Hum that bump, do bada bump, that hum, do bada hum, that bump, do bada bum bum. Yeah, must have been 100 miles. Any of the 100 sounds. It's not about a smiley way, but the way we make crowd. When I was another loner, nothing but a doobie scumber. Anybody see the sky? I'm wide awake now. Working the beat as we speak, working the bell to moan. Believing the havoc we read, believing is that so wrong. Can I get my Cody band and hum that bump, do bad and bump, that hum, do bad hum, that bump, do bad and oh no! Hum that bump, do bad and bump, that hum, do bad hum, that bump, do bad and hum bum. Yeah, must have been 100 miles. Any of the 100 sounds. It's not about a smiley way, but the way we make crowd. When I was another loner, nothing but a doobie scumber. Anybody see the sky? I'm wide awake now. That's right. Hum, that bump. Do bada bump, that hum, do bada hum, that bump, do bada. Oh no! Hum, that bump, do bada bump, that hum, do bada hum, that bump, do bada. Bum bum, yeah. Must have been 100 miles, any of the 100 styles. It's not about a smiley way, but the way we make out. When I was another loner, nothing but a doobie scumber. Anybody see the sky? I'm wide awake now. Dhe ja ku ndodhem këtu me regjizorin e suksesshëm Spiro Duni për 5 spanjorat. Le të shohim dhe le të zbulojmë se çfarë do na tregoj ai. Sigurisht unë të doja Spiro që ta nisnim që nga fillimi fare. Dhe unë di që fillimi ka qenë kur ti ke qenë shumë i vogël dhe ka qenë si aktor. Kur ka qenë eksaktësisht dhe si ka nisur gjithçka? Baba im ishte vendosur nga Vlora në Elbasan dhe për fatin tim, tati dhe gjitha të qyteti u emru aktor në Elbasan Robert Ndrenika. Me që ishte me probleme biografike. U emru në Elbasan dhe më ka marrë nga dora në një vepër të Serafim Fankut, 7 vjeç. Losë një diversant dhe unë losëja birin e ti, haja dhe shpulla, po shpullat ishin gati pathologjike, do më një haja forte dhe më dhimte, edhe qaja. Sepse nuk e di pse, Berti asjesë ma ka shpjeguar pse. Po shfillese jetës time si aktor aty. 7 vjeç, shumë i vogël. Më pas vazhdove si aktor dhe kur ka qenë, si ka vjuar më pas deri sa... Unë vazhdo, fatimi matë ishte që Gjimnazia Elbasanit kishte pedagog të shkëlqyer letërsie dhe për aty kanë dalë shumë artistë, përveç meje. Edhe ata na pasuruan, na vinin detyrim gjatë verës që të ktheshim shtator me 30 romane të lexuara. Pastaj në shkollë ishin pedagogët e mi që s'mund të përmend se unë e quaj vetëm me fat, unë dhe shokët e mi, patëm një brez shkëlqyer me Flokon, me Vëngjus Furgjiun, me Gzim Kamën, me Sato Këtrovën. Derisa kaluam në regji, na morën disa studentë dhe bësh regjizur për herë të parë fakulteti i regjisë, ishin ne që do mbaronim në Shqipëri. Edhe aty,
pedagogët më të mrekullueshëm i kisha ishin Piromani dhe Dimitri Anagnosti. Patë edhe fatin që më donin edhe i desha, dhe kisha që të mësoja. Kurse për të vazhduar, është edhe sot që flasë, kur dëgjoj njerëz të mençur, qofshin më të vegjël se unë, më të mëdhej, vazhdoj të mësoj. Po hera e parë si regjisor, kur ka qenë? Flasim në një projekt në diplomën time, Dykuris Mabaris ka qenë në 83-shin, sa kishëm bërë shkollën, dhe ndjesha mirë se zbarkonin nga Tirana të gjithë pedagogët e mi, Piromani, Sato Këtrova me shokë. Edhe ishte një... Vetëm mbaj mend që ditën e parë që fillova, unë për para se të vija në shkollën e lartë, kisha qenë bileta shitës në atë theatr. Dhe kur vjen pas 4-5 vjetës që je regjizori tyre, edhe shef 40 aktorë atje, mbaj mend që më nisi një djerë se ftohtë nga këtu lartë, deri poshtë. Ishte shumë e ftohtë edhe... Megjithë, qoftë se ata rrëmbejnë vështrimin tënd dhe ti të tyrin, kjo është bilaterale apo multilaterale, gjërat kalojnë, por gjithsesi, mbi të gjitha është përkushtimi absolut dhe dashuria. I them dhe shokëve se neve nuk është se kemi, nuk është se bëjmë në i parat madhe, po kur jemi në skenë, na duket vetë milioner. Nga që është jeta jonë ato sekonda aty. Po nëse do të pyesja kë do veçoje nga të gjithë punët e tua deri më tani, qoftë si regjisor, qoftë si aktor, a ke ndonjë të preferuarën tënde? Ja, të 40 çfarë i kam një lloj. Pasi të lidhur me ndonjë arsye më specifike, jo, janë njësoj. Jo, dhe të më falësh. Ishte jo shumë e prerë, kjo nuk lë vend për po se nuk është se kam nisi vepër të them që këtë do ta bëj sepse do marr 5 lekë. Në mos si regjisor, si aktor nuk është se ke ndonjë të preferuar. Si aktor, që të them, edhe në për film nuk isha role dyta, se isha një të ratisuri. Unë isha shoku i Benimamit, shoku i Kaçahuçit, shoku i Iksit, i Shilonit, por gjithsesi një rol e dua për vdekje, gurë të shpisime që jam Anagnostit, se atë burë se arron kur, sidomos kur e ke regjizor dhe ti aktor, tek filmi ti dhe njëkohësisht ti je dhe regjizor vetë. Pra, ajo magji që të kryon ai, dhe ai komoditet kryus, vështirë se të kryon njëri tjetër në kinema shqiptare. Mirë, ndërkohë Spiro, gjatë gjithë karierës tënde, gjatë gjithë punëve të tua, a mban mend në një moment vërtet vështirë? Pse vetëm një? Se momentet bukura ka patur pafund, se vetë profesionit bën që të përjetosh emocionet her pashershme. Vështirë, po, ka qenë kur unë fitova një çmim kombëtar me një komedi të Piromanit, Turmeu, dhe Elbasani do përfaqësonte Shqipërinë në Athinë, edhe ishte 89-ta, kur ishte në perëndimin e saj diktatura, edhe një nga atëherë një burr i mrekullueshëm, Bujar Koloneci, sekretari i parë, më tha nuk merret njëri me xhaxhain tënd. Preteje po shkon kjo trup në Greqi të përfaqësoj Shqipërinë, ishte festival evropian, dhe në momenti që do nisej autobusi, vinte një zëvendësministër i brendshëm që sillte pasaportën për këdo. Dhe vetëm mua s'më solli. Dhe me një buzëqeshje kështu të hidhur, më tha ulu poshta. Se i tha Piromani me Demiryskën, ne nga i po shkojmë nga Spiro. Po të doni, tha i zbrisin edhe ju. Një zëvendësministër i brendshëm. Unë djeva jashtëzakonisht shkej të zbresësh nga trupa që ti, dhe në vendin tim, si Spiro Duni, u vu një kryetar i degës brendshme, si me thë një komisarët e sotëm, që s'dua t'ja them emrin, me një kostum bezhe, ma i mendë me ca atletike kineze. Nuk kam kaluar moment më të zi dhe më të vështirë se ai. Por e mora vetën. Si çdo gjë që kalon në fundit. Po fobi, a ka Spiro? Po. Bile klaustrofobi. Je klaustrofobik. Domethënë, asensoret janë të merret e mi, edhe aeroplanët, sigurisht. Edhe aeroplanët. Vendet e mbyllura, me pak ajër. Ose edhe në lokal, po të më lëshu për balë murit e kam të merë, nuk mundem të rri, jam gati t'i. Po ndonjë pikë të dobët? Plot. Më mirë du si thëmë, se jashtë shumë. Shumë pika të dobëta. Mirë, me qënë se nga të regove një moment vërtet shumë... Një nga pike të dojë që nuk mbaj qëndrimet saktuare me njerës që mund të bënë për t'ju rryrë. Unë e kam shumë të vështirë, unë nuk përshem i them vetës, kene njëri që u rrënë, e kam shumë të vështirë. Po pike dobët e sepse s'mban qëndrime... Mirë, për balati, le të themi një moment shumë i vështirë që nga të regove, po një moment shumë i bukur në jetën tënde, cili ka qënë? O, Zot. Që e mban mënd gjithmonë dhe do t'a rikthesh, në kujtes qoftë edhe për t'u ndjerë mirë.
Një nga ato, se janë shumë fakë. Është një në 2008 me Naunin bënim fishkollim në rësirë të Tom Murphyt, edhe pata një surprizë në një nga çfajët, se kishtë ardhë profesori im, që unë kam baba shpirtëror, pi romani, kishtë ardhë nga Amerikas, më kishtë telemurur fare. Kishtë shkuar në shtëpi të Alidemi, atje ku kaj, dhe kishtë ardhë me Pavlinën në çfaqe, pa ditur unë gjë, ju kishtë thënë mos i thoni, me tuta sportive bili kishtë ardhur, kishtë një nga radhët e fundit, dhe kur mbarë çfaqe që erdi moroj në sken, ishte një nga qastet më të bukur. Surprizë shumë e bukur. Se kishim dhe vite po parë, po të tilla ka plot. Bas çdo urimi të kujdo, është një surprizë e bukur. Kur thënë kujdo, jo njerëzve të rëndësishëm, se për mu të rëndësishëm janë vetëm qenjet njerëzore, që mos hapemi më shumë. Qenjet njerëzore dhe të mençurit, ose të Zotut. Mirë, Spiro, se normalisht kjo mbase është pyetje, nuk dija do ta kem përgjigjen tënde apo jo, pasi Pushteti i Grave është projekti juaj më i fundit që ende po ka sukses. Por a ke qoftë edhe në një më të largët në plan pas së shfaqje? Më ka ftuar Teatri Vlorës, ka shumë kohë. A që ka shumë afërt. Pas javë filloj punën me një vepër të Gongut, të Semirit, që kam dashur shumë atë vepër, Shtëpia Padritare, që është vënë në Tiranë, edhe ata e pëlqyen, dhe unë kam dëshirë të, është hera parë që punoj me Vlorën. Vlora është vendlindja ime, kam detyrime ndaj tyre. Apo nuk është edhe periudha tashmë për të punuar në Vlorë me shumë pasion, me shumë dëshirë, me shumë motivim. Edhe pse jo edhe për edhe një shtys shumë e bukur edhe për ne, për të ardhur, për të parë shfaqjen, për të ngrënë, për të shijuar edhe një drek apo darkë në Vlorë. Mirë Spiro, faleminderit shumë dhe të uroj shumë sukses, urime për punën e sapo bërë, që është një punë kolosale, vërtet, Pushteti i Grave, dhe suksese edhe në punën në vazhdim. Po, këtë javë në teatrin, ora 19, ora 19 në Teatrin Kombëtar Pushteti i Grave nga Spiro Duni. Faleminderit Spiro, i bashkangjitemi sërish panelet. Oh, po piti. Dhe ja, tabela që nga vendosur, Kastro nuk është quar akoma, mendova do të gjeja këtu si ushtar besnik e emisionit Surje. Atë regjia më njofton që fillimisht kemi statusin e Facebookut. Pastaj loja me filmat shqiptar. Të shpresoj të jenë shqiptar. Virgjil Kule. Është një status Facebookut, cilin unë ta lexoj dhe mund t'japim një koment. Shqipëria është një vend plot me njerëz të mirë që shpesh nuk e kuptojnë nga u vjen e keqja. Virgjil Kule. Flaura? Mirë ka thënë, unë kam dhe frend dhe kam lexuar këtë, mbaj mend. Je dakord me këtë status të Virgjilit? Jo plotësisht dakord, po ka njerëz të mirë, njerëz të mirë që si dihet nga u vjen e keqja. Është pak kështu. Elidoni? Tingëllon pak naive, domethënë, po mundohesha kështu të ndryshoj ato, të ndryshoj disa rreshte. Megjithatë është një mendim dhe një përcaktimi i Virgjil Kulës që prapë zë një vend të mirë. Domethënë ka të drejtë. Ka të drejtë. Profesor Naumi? Ka plot njerëz të mirë. Po, simbas Virgjilit, duke referuar kësaj shprehje, domethënë Shqipëria nuk mjaftojnë të ketë njerëz të mirë, sepse në qoftë se thuhet që nuk e kuptojnë nga u vjen e keqja, nuk është se e keqja këtu kene i vjen njerëzve kaq në mënyrë indirekte dhe të fshehtë. Është budallëku i këtyre të mirëve që nuk e kuptojnë. Nuk është merite të keqes që vjen në një mënyrë, domethënë krejtësisht të fshehtë. Pra, të jesh i mirë dhe të jesh i keq, ose të jesh i mirë dhe të jesh paksa si naiv budalla, janë gjëra të ndryshme. Ne na duhen më tepër njerëz të mençur dhe të mirë. Spiro? Unë do thoja që një poet që unë për fat e kam mik, jo shqiptar, kur i thonë sa burri mirë që je dhe sa djali mirë, thot nuk jam budalla. Shkurt dhe sat. Kastro? Do ta lexojmë zarfin e parë? Po sikur mos ta bëj fare për shkak. Atëherë nuk ka nuk ka rrogë mujore. Ka mirë gjërat me lart.
O, ky që nga fix për ty, më besoj që do knaqesh kur ta lexosh. Duhet avizat. Më duhet pra. Tipi loja shumë e thjeshtë, është lojë e menduar mirë, thellë domethënë. Kemi një titull filmi që unë do mundohem ta skicoja. A thashë do të pëlqej shumë. Edhe tatuazh do ta bësh në film. Po pse do? Jo, nuk mund vizatoj një gjë që s'e kam parë. Po ti do ta vizatosh edhe këtë gjithsesi. Mbas edhe refuzoj, ta thash edhe më herët. Mirë, po vizatoj një herë. Nise një herë me njërin se do ta prishim mendjen rrugës për dytën. Nuk është film shqiptar. Por është film 300 Spartanët? Po, gjetë. Faleminderit. Është shumë e lehtë. Po jo, më jep një titull që atë nuk e kam parë, më jep ma thënë në vesh. Okej, bëj një film çfarë të duash ti. Ja, po ta lehtësoj punën. Gjej një film shqiptar. Si ka që los Pipi që është trajner futbolli. Do t'i bje shkurt se për e shoh. 300 se më ishte e vështira, pse me 300 ka shumë. Po, qa ka? 300 Spartane direkt. Sa fillova sërë Spartane, ti ku bëjmë me fjara, direkt. I mund bëjë një Spartane. Ta pak, po sakë ta bëjë 299 plus 1. Ti patë e falë, mi që i gjithë. Dhe thurje. Në shtëpin ta. Ja. Film shqiptar është apo i huaj? Ky është shqiptar. Po nga të rënë kota të më duke tani, po e bën Kastile. Jo me jo. Treni nisës 7:05. Ordo, fajnë. Ti më shpirë. Që treni që jenë? Se kam lujt vetë të Shujtua Pipi aty. Mirë, okej, në këtë rast nuk... Qa thot të qeshim e ne? Qartë edhe jenë? Përsëritë? Mirë, të pak të nuk shkruajti 7:05. Ma më duk si shpim, fillim edhe është direkt në shpim të. A i dori lokomotiv. A i më duk gardë dhe i shpiti duhet në shumë bukur, edhe shinat vendosja trenit. O pipa, më duk gardë, ajo një shpi e vendosën plan të dytë, jo e pasaj një tyma tje lartë. Jo, nuk ka shpi, kjo është treni, këto janë shinat. Po, treni këshu e qao, jash dhe vetë aty brënda. Mungon vetëm 6:45 këtu, me qënë se nisi me 300 edhe. Mirë, ka ardhur fundi emisionet edhe për sonte, ju falemderit shumë që ishit pranishëm edhe shumë urime për pushteti i gratë, falemderit Spiro, Flaura. Teatrin Kombëtar. Po, e tham edhe këtë, të mërkur dhe i të premte stundje në Teatrin Kombëtar, falemderit Elidonit dhe profesor Naumit, dhe ashtu dhe Kastrës, bazë do të shihemi sërish javën tjetër, falenderoj edhe BSB-n për veshjen time, do ju lënë në shoqërinë e Renisit dhe Gentit, mos harroni të hënën tjetër në thurje. Natën. Girl, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Girl, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. Yeah, you really got me now. You got me so I don't know where I'm going. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. You really got me. You really got me. You really got me. Please don't ever let me be. I only want to be by your side. Please don't ever let me be. I only want to be by your side. Girl, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. You really got me. You really got me. You really got me. I heard the news, baby, all about your disease. You may have all you want, baby. I got something you need.
ain't talking about love. My heart is rolling to the core. Ain't talking about love. Just like I told you before. You know you're so good looking and all the streets again. Oh yeah, you think you're really cooking, baby. You better find yourself a friend. My friend, it ain't talking about love. My love is running to the core. It ain't talking about love. Just like I told you before. Ain't talking about love. My love is running to the core. Ain't talking about love. Just like I told you before. Ain't talking about love. My love is running to the core. Ain't talking about love. Just like I told you before.